mëngjes, miq, mirë se vini. Është ora juaj, ora 6:30 minuta, shënon fillimin e këtij programi, i cili është i dedikuar tërësisht për ju, miq, për gjithë ata që kanë nevojë të informohen nëpërmjet shtypjeve të ditës, së më pas për të komunikuar, për të thënë mendimin e tyre. Është kohë e rëndësishme për të thënë gjithë secili atë që mendon dhe sigurisht për shprehur atë që e ka peng për ta thënë publikisht. Dhe ora juaj është një mundësi shumë e mirë. Ka pasur një zhvillim shumë interesant sa i përket debatit për zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka qenë përballja e parë televizive mes dy kandidatëve, Hillary Clinton nga Demokratët dhe Donald Trump nga Republikanët, rreth orës 3 mëngjesit, sipas orës lokale shqiptare ose 21 sipas orës lokale amerikane. Të dy kandidatët janë përballur në ekranin e televizionit duke u përballur ashpër me njëri-tjetrin, nuk kanë kursyer replikat, qoftë për betejën ndaj Shtetit Islamik, qoftë për konceptet që kanë për ekonominë apo edhe për mënyrën se si duhet të drejtojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk ka qenë as pak i kursyer Donald Trump në akuzat ndaj Clinton sa i përket çështjes skandalit të emailjeve, po nga ana tjetër edhe Clinton nuk është kursyer në akuzat që ka pasur për Trump lidhur me mënyrën se ai sillet dhe shprehet, sidomos ndaj shtresave të ndryshme shoqërore në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjithsesi, mbetet për t'u parë, do të shikohet ndoshta në orën e vijim se kush ka dal fituesi i parë, se gjithmonë del një fitues nga përballja televizive, Trump apo Clinton. Do të shikohet sigurisht me shumë vëmendje dhe pritet me shumë interes. Është një prej përballjeve më interesante për garën presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por ne do të vijojmë sigurisht me ato që është e rëndësishme për informimin tuaj. Të 24 orëve të shkuara bëhet fjalë për titujt e shtypit të ditës dhe do të fillojmë pa humbur kohë me të përditshmen e pavarur gazetën Koha Jon e martë 27 shtator 2016. Titulli i saj i madh e shtuna për plasje Rama shoqëri civile. Të shtunën në orë 11 shoqëria civile protest kundër importit të mbetjeve në vend. Në të njëjtën orë PS mbledh asamblen kombëtare. Është titulli i madh i gazetës Koha Jon, ndërkohë që vazhdon sigurisht debati përsëri për mbetjet në këtë pjesë të rëndësishme të shtypit. Opinioni është loja Edi Ramës për numrin 71 dhe si duhet të jetë opozita e Bashës nga Nikol Lesi. Komenti është u ricikluar plera e parë nga Andi Bushati dhe forumi Andi Betja kur biznesmenet e mbetjeve bëhen gazetar. Ndërkohë që është edhe forumi dy faqizezat e fytyrës së politikës nga Kristo Mërturi, pra Mërtiri, m'fali. Ndërkohë që Nishani pa në intervistë thotë që qytetarët është shqetësuar për ligjin e mbetjeve faqen 8 duke lënë të kuptohet se ndoshta nuk do të afirmos atë ligj të miratuar. Ndërkohë ka pasur një debat tjetër që vazhdon çështja e përgjirjes në Lalzit, ministri Manjani të shkarkohet gjyqtare e Durrësit, bëhet fjalë për gjyqtaren që ka firmosur dhënien e kësaj toke. Meta Arvizu, reforma në drejtësi shoqërohet me dekriminalizimin e plot politikës. Kryetari i Kuvendit gjatë takimit me zëvendës ndihmës së sekretarit amerikan të Shtetit për Shtetit të Sundimit të Ligjit të Trafikut Ndërkombëtar dhe ambasador Aleksandar Vizuj, cili shoqëroi prej ambasadorit të SBA në Shqipëri, Donald Lu. Ministri Klosi, 550 punojës të shërbimit social në testim, kush kalon, kush nuk kalon, largohet, është titulli që vjen në faqen 17 të gazetës Koha Jon. Projektet është e 9 miliard lek investime për përmisimin e rjetit, është një titull që vjen në brendësit gazetës, pikërisht në faqen 20. Koment tjetër kur do të votohet ligji i plerave nga Astrid Patozi e ka për tjetër plera në fakt në këtë rast deputeti demokrat, është në faqen 5 kjo shkrim i Astrid Patozi. Ministri Tahiri, aksidentet fatale do të konsiderohen vrasje, homazhe për policin Ervin Haxhiu në faqen 14. Intervista Bedri Hoxha, deputetet që kritikojnë Bashën janë humbës në zonat e tyre në faqen 11. Shëndetësi, të gjithë vetit të shëndetësore dhe receta përgatitjes së uthullës së mollës, nga diabeti tek artriti, sëmundje që kuron kura popullore në faqen 22 është pra faqja e këshillave mjekësore. Këto janë pra titujt kryesor të gazetës Koha Jon, e cila vjen me këtë larmi çështjesh që ka ngritur në faqen e parë të saj. Kalojmë tek gazeta shqiptare, e tjetër e pavarur, është titulli i madh, replikat brenda Partisë Demokratike. Bregu Gjanës ti u rri pranë kryetarëve. Intervista deputetja që kritikoi kryetarin reagon pas akuzave të ish-ministrit.
është titulli i madh pra i kësaj gazete. Legalizimi prostitucionit dhe drogës, politikanët kundra, shkrimtarët ja ka deficient, është për alarm. Flet dhe ministri Tahiri, nuk do ta furnizojmë tregun kriminal, është një shkrim shoqëruar, sigurisht edhe me replikat dhe me replikusit lidhur me këtë çështje. Çfarë mendojnë Sajmir Tahiri, Flamur Noka, Tom Doshi, Dashamir Shehi, Nar Ndoka, Mesila Doda, Luciano Boçi, Sajmir Kumbaro, Flutur Açka, Natasha Lako, Per Zogaj, Viron Graçi e Primo Shlaku. Është një shkrim nga Gerilina Kodheli në faqen 12 dhe 13 lidhur me një debat ri pra që ka hapur kjo çështje. Testimi i 550 punonjësve social do të jetë vetëm me shkrim. Ja çfarë përmban teza Blendi Klosi, kush se kalon hum punën, është titulli i gazetës shqiptare në faqen 15 lidhur me punonjësit social, pra cilët kanë qenë shpeshherë në qendrat kritikave për shkak të sjelljes, sidomos ndaj fëmijëve jetim. Bëje për balë qeshtis të jetë apo të mos jetë, avancim apo shpërbërje nga Vasil Kureta është një opinion në faqen 19. Nuk e vram në Aleksandr Bardhin, kemi njohur një edhe miqësi familjare, ngushëllime me spalve në faqen 17, pra është shkrimi lidhur me ngjarjen në ndodhur në Sarandë, vrasjen e vëllait administratorit Kaçinarit. Polici vrarë në Kamës, kolegu thira për ndim kur i pash pandjenja ministri, ndryshime në kushtetut dhe homazhet për policin e vrarë në Kamës. Protesta me një tetor, ligji për mbetjet, rama, kontrol, basha duhet të ketë referendum në faqen 4-5. Vetingu, drejtësia shtyhet për 6 tetor, miratimi i 6 ligjeve në faqen 6 është ky shkrim. Historia e krimit edhe kundrejt shtetit, prokuror të kërcënuar rastet nga Adriatic Lalla te Anton Martini në faqen 11 është shkrimi pra që vjen rreth kërcënimit të kryeprokurorit Lalla. Ndryshimet administrata në sit ikën kreu prokurimeve Gentian Këri në faqen 2. Shkolla Europiane, Ilir Meta, integrimi Europian është për te interesave të partive në faqen 4 është ky shkrim pra që vjen nga diskutimi i Ilir Metës në metrin të shkollës Europiane. Të janë titujt kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sotme, ndërkohë që ne do të vijojmë me tjera të përditshme, të cilat vijnë me tituj shumë interesant. Në ditën e sotme është gazeta Shekulli, e cila në titullin e madh të saj ka përsëri plerat. Plerat Rama më keq se Berisha, krahasimi mes projekt ligjit vitit 2011 dhe amendimit të tij në vitin 2016. Kufizimet që vendosi qeveria e PD-s dhe lehtësi që ofron qeveria aktuale. Tabela me përballjen pik për pik të neneve për importin e mbetjeve nga jashtë. Favoret që po bëhen dhe ulja e kontrollit nga faqen 4-5 është ky shkrim i gazetës Shekulli që ka goditur direkt çështjen e mbetjeve. Dhunimi i libanezit, gruaja e biznesmenit tregon autorin, policia se gjen dot. Zbulohen fotot e personit që masakroi Fadim Mitrin. Ministri Manjani kërkon shkarkimin e gjyqtarës së Durrësit, reagon edhe presidenti i Omnix. Titujt e tjerë në kryet kësaj gazete është edhe debati i parë, Trump dhe Clinton përballen me 100 milion shikues në faqen 17 dhe në fakt nuk kanë zhgënjur me replikat që kanë pasur. Reportazhi Kutallia fshati që i shet perime Serbisë rreth 400 hektar tokë janë mbjellë me perime. Grumbulluesi dhe fermeri pa që inicioi këtë veprimtari Mysteha Goga tregon si u ndërtua biznesi fitimprorës. Përplasja fatale, i riu që vrau policin u arrestua një vit më parë, jepet lamtëmira efektivit Ervin Haxhia, i dy të mbijetuarit e tjerë janë në gjendje të rëndë. Arnold Koka në mars të 2015-s u arrestua se drejtonte mjetin i dehur, ula në dënim alternativ. Emma Andrea quhem Ballkan, sjell realitetin dhe njeriun ballkanik në teatrin, faqen 18 dhe 19 të gazetës Shekulli. Ndërkohë, titujt e tjerë të kësaj gazete është mbledhja e PS-s, Rama kujdes në debatet me PD-n për plerat, faqen 6 dhe 7. Kontrata heci i Skavicës eliminohen në Turqit, gara mund të rihapet në faqen 16, në fakt po ndodhin shumë zhvillime me konvencionet turqe. Referendumi që nuk dhe ofron zgjidhje, pra ka luajtur me fjalë, Tafrim Krasniqi me opinionin e tij në faqen 9 të gazetës Shekulli, kështu që mund ta kuptoni nëse e ka pasur për nuk apo që ofron zgjidhje. Kalojmë në një tjetër të përditshme për ditën e sotme, është gazeta Tema, e cila në faqen e saj të parë ka titullin do investonte 450 milion dollar, por u largua
me barel. Furtun në shkarkimesh pas rrahjes e biznesmenit libanez në faqin 6 dhe 7, është ky shkrimi i gazetës Tema. E rrallë po do gjobitet nga gjykata për ndotjen e Tiranës në protestën e 80-orit në faqin 4. Bizneset e blokut të rrisin edhe më shumë çmimet e kanë fajin taksat në faqin 7. Rëfimi si u zbulua thesaj me flori i Irmajt 100 vjetë më parë përfitues edhe Lefnosin faqen 10 dhe 11 është një shkrim pra që vjen në gazetën Tema. Një opinion nga Ilvatare, gazetarja edhe drejtuesja e emisionit Tonight Ilvatare në Ora News, historia e shëmtuar e spionëve që promovohen nga partia në faqen 9 është shkrim pra që e gjeni në brëndësit gazetës. Artan Fuga, ekonomia e haleve në faqen 9 është titulli i opinionit të filozofit Fuga. Skënder Minxhozi, Shqipëria e pistë dhe ligji mbetjeve në faqen 8 dhe 9, ndërkohë që me editoriali është si gjithmoni firmosur nga Miro Baze, dy herë i fituar apo dy herë gënjeshtar në faqen 8. Arvizuri kthehet në Tiranë me tjetër detyrë në faqen 3, është ky shkrimi që vjen në faqen e parë të gazetës Tema rreth vizitës së ish ambasadorit amerikan Aleksandar Arvizu. Antena brenda familjes, Karmina këshillon vajzat e reja si të bëhen të suksesshme. Faqen 10, tatimori 20.000 lekë rishfet për të mos vënë gjob 200.000 lekëshe, është një shkrim që e gjeni nga investigimi fiks fare që nxori zbuluar inspektorin e tatimeve. Të janë titujt kryesor të gazetës Tema, do të vijojmë më tej me titurin kryesor të gazetës Dita, e cila vjen me shkrimin e madh përgjigje xhanxave kundër Ramës nga Andrea Stefani, kritika ndaj Ramës, debati në Dita, një replikë e zhej dhe kundër replika e Stefanit. Pse gjendja e sot më tregon se Berisha dhe klanit i janë më të gjallë se kurrë, çdo të thotë për vendin të kërkosh ikjen e Ramës kur Saliu nuk ka ikur ndonjëherë. Faqe 2 dhe 3. Janë dy analizat sjell nga gazeta Dita. Ndërkohë, në brendësi të gazetës është Enver Memishaj, replikë me shkrimin në Dita për Hysni Lepenicën dhe vrasjen e Moretit për shkrimin e Besnik Mesaplikut në faqen 16. Në brendësi 12 dhe 18 njihni koleksionistin e çuditshëm të fëmirisë, portret. Gamimet që nuk duhen bërë me kontraceptivet, shëndet dhe këshilla është ky shkrimi që e gjeni në brendësitë gazetës Dita. Teatri Kukullave, drejtoresha për aktorën, do ta zhdukja nga qarkullimi, si e priti veteranja Shegushe Bebeti, sigurisht është një prej personazheve në qendër të vëmendjes. Në edhe titujt kryesor të gazetës së Dita, do të ecim më tej, sigurisht me të tjerë tituj që vinë në shtypin e ditës, është e përditshmja MAPO, e cila vjen me këtë titull të madh. Largimi i Omnix, Manjani kërkon shkarkimin e gjyqtares, largon drejtuesit e avokaturës, është ky shkrimi i madh pra që shoqërohet edhe me shpjegimin në Okelio, hetimi administrativ për çështjen Omnix dhe largimin e biznesmenit Fadi Mitri sipas ministrit të drejtësisë nxjerr përgjegjës gjyqtare në shkallës së Durrësit Joana Qeleshi dhe drejtuesit e avokaturës së shtetit, të cilët u shkarkuan live nga ministri i drejtësisë. Prokuria sekuestrat tokës dhe hetim zyrtarëve që dyshohet se janë përfshirë në skandal në faqen 6. E me që jemi tek drejtësia, sigurisht reforma është në qendër të vëmendjes. Reforma në drejtësi shtyhet sërish votimi i ligjeve. LSI kërkon faturën financiare. Fleckenstein, nëse e dërgoni në gjykatë vettingun, nuk e di se çfarë rekomandimi prisnin. 6 projekt ligje që janë pjesë e paketës së reformës në drejtësi shtyhen për seancën e datës 6 tetor. Shkak kërkesa LSI-s për të patur një faturë finale financiare të reformës në drejtësi në faqen 5. Sigurisht duhet kuptuar edhe sa na kushton gjithë kjo reformë. Importi mbetjeve, Rama kudallon ligjin nga ai që anullova, Basha gabuam në 2011, tani referendum është titulli i madh. Afër larg ekspertët, fjala me peshë në debatin për mbetjet është një shkrim që e gjeni në faqen 2 të gazetës, ndërkohë që vazhdon pra edhe në faqen 3 debati mes Ramës dhe Bashës. Suplement MAPO Ekonomi, industria tekstile shqiptare punon për Milanon dhe Londrën, është një shkrim në faqen 13 dhe 17, pra është suplementi. Editoriali është nga Besart Kadia, mbetjet si simboli qartë i paqartësisë, në faqen 11 është editoriali pra i profesor Besart Kadis. Opinion në faqen 11 gjithashtu vjen nga Edison Ypi, Kosova nuk më do, është një shkrim interesant ky që unë sugjeroj ta lexoni.
koment në faqen 10, politikanët e majlindur të Partisë Demokratike nga ndryqim Kulla është një shkrim në brëndësi të gazetës, pikërisht në faqen 10. Vdekja e policit, makina me 130 km në orë në mes të qytetit, autori në gjendjet ndehur, pra bëhet fjalë për ngjarjen e Kamzës dhe protagonist është 22-vjeçari Arnold Kok. Kola ishte proceduar më parë, pra si tham, po për të njëjtën arsye dhe ishte lënë në shërbim prove. Ngërçi nga Bujar Kapexhiu, punë me bereqet. Këto janë një lloj dhështë, kryeministri Rama i shfaqur në një rëndor grur në një rëndor plera. Kalojmë në një tjetër të përditshme, për ditën e sotme është momenti për të shkuar në gazetën Telegraf, e cila vjen me titullin e saj të madh: Agallaret e sindikatave përlajnë 360 milion nga mësuesit. Është titulli i madh i kësaj e gazete. Viti akademik nis me vjedhjen e 30.000 mësuesve në emër të kuatizacionit. Skandali bankar me 67 institucione, shërbimi publik dhe urdhi paligjshëm i mas dhe drejtorive arsimore në faqen 9 është ky shkrimi, pra që vjen në kryet gazetës Telegraf. Bëhet fjalë për kuotat që paguajnë mësuesit. Pronësia tek Gjiri Lalzit, ministri i drejtësisë Ylli Manjani do t'i kërkoj KLD-s shkarkimin e gjyqtares, është një shkrim në faqen 2 të gazetës Telegraf. Bashkia Durrësit, Vangjush Dako i jep titullin mirënjohja qytetit fondacionit humanitar Misioni pa kufi, faqen 3. Zbuten akuzat biznesmenet e naftës me laborator droge dhe kthesa e papritur që rëndon organet e hetimit në faqen 5, është ky shkrim që vjen në brendësi të gazetës Telegraf. SBA mbështet reformën drejtësi, kryeparlamentari Ilir Meta takohet me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për trafiqet e narkotikët Alexander Arvizu në faqen 2. Mafia italiane e plerave importon mbetje toksike në Shqipëri, është titulli i dytë i madh i gazetës. Investigimi ndërkombëtar i një grupi gazetarësh nga Europa Juglindore tregon se mbeturinat rrezikshme toksike bateri, mbetje spitalore dhe ato të naftës importohen nga Shqipëri në Shqipëri përpara se të zhduken pa asnjë gjurmë. Ja raporti i plot i kësaj historie që vjen në gazetën Telegraf në faqen 67. Intereson në fakt nëse ka një investigim vërtet plot lidhur me këtë çështje. Aktualitet, teksti i tmerrshëm në shkollat shqiptare, është një shkrim që gjeni në brëndësi në faqen 10, Kadri Isaj, 16 vjet në kërkim të dëmshpërblimit, po në faqen 10, dhe Bardhi Berberi në vënd të luleve Buqet Hashashi në faqen 11. Kryeinxhinieri i kimisë, Bashkim Isaj, ju tregoi specializimet në Kinë dhe Kanada, ndarjen nga jeta të Mao Tse-dunit dhe porositë kontradiktore të Nesi Nasës dhe Sokrat Plakës në faqen 14 dhe 15. Opinion dhe koment të Ballkani kaotik, ofensiva ruse dhe vakumi perëndimor nga Lisjen Bashkurti në faqen 4. Tallje qeveritare me maturantët nga profesor Miqem Tafaj në faqen 10. Mozaik dhe aktualitet, Gjergji Gusho, Mokra e Pogradecit, testamenti i Gjin Muzakës, magjit, misteret dhe legendat në faqen 17. Vladimir Bega në 4 javë të luetur ekipet kanë në marrë atë që kanë dhënë në fushën e futbollit në faqen 20-21. Zamir Mati, përjetime nga ekspozita me foto e balonave në kryqendrën e Francës në faqen 19 dhe politikanët paparaci, mirë unë i mirë, çdo vdesin urie, a meraku i plakut, mendja ku se shpije, mirë për deputetet, po vdesin urie, good morning, Albania është një tjetër foto, shumë interesante kjo, një rubrik për të mos u humbur në gazetën Balkan, faqen 12 e gjeni. Kalojmë në një tjetër të përditshme, është gazeta Standard, e cila vjen me titullin e saj të madh: Edhe kështu, edhe ashtu, edhe Edi Rama në foto, shoqëruar pra me një titull pra shoqërues poshtë fotos. Rama i 2013-s, vetëm mafia i sjell mbetjet në Shqipëri. Rama i 2016-s, mbetjet ekonomi të shëndetshme. Krasim interesant, ashtu si që kishte bërë në fakt edhe gazeta Shekulli. Basha ligji që ne propozuam për importin e plerave ishte një vendim i gabuar. Për plerat të vendos populli, do t'i kërkojmë parlamentit referendum. Kryeministri i takon riciklusit e harron në debatuesit. Rama, importi i plerave është ekonomi për vendin. Armikun më i madh i riciklimit është mafia. Në gjithë këto debate i keni në faqen 2 të gazetës Standard. Opinion është nga Artan Fuka, ekonomia e haleve në faqen 12, në fakt e gjendëm edhe në gazetat tjera.
Vendimi i qeverisë po pa u tharë boja e ligjit të plerave jepet me vrap konçencionin faqen 10 dhe 11 bëhet fjalë për një konçencion të dhënë në fir me njëherë pas miratimit të ligjit. Kur autoriteti vepron, libanezi Banjani shkarkon dy punonjës e njëjta mas duhet marrë për gjyqtare në faqen 7 është ky shkrim. Protesta e 8 dhjetorit, gjukata rëzon gjobat, bashkia fitoi Tirana, PD mashtrimi ullet në faqen 18, edhe për një vendim gjukate, në fakt nuk bijem dakord, kjo është histori tipike shqiptare. Vladimir Gjuta, gjukata urdhëron lirimin nga burgu me probleme shëndetësore në faqen 8 është ky shkrim i gazetës Standard. Aksidenti në Kamës, rrëfimi i policëve, u goditëm më gjysmë ore para se të linim shërbimin në faqen 6 të gazetës Standard. Hapja shkollës verore europiane, Meta çdo çështje që lidhet me integrimin, shkon për të çdo interesi apo agjende partijake, është një shkrim që gjeni në faqen 5 nga Politika. Ish kancelari gjerman, Schröder, Gjermania mbështet Shqipërinë drejt BE-s, por luftoni korrupsionin e krimit në faqen 5 është ky shkrim. Auto Tech është një suplement rreth automjeteve, kush është interesuar. Ndërkohë që në një shkrim tjetër, në faqen 19, është nisma e Vatikanit, cilia e shejt mendimet e Nën Terezës në aplikacion celulari. Interesant, ta shojmë edhe Nën Terezën të teknologizuar, tashmë që u bë shenjtë. Kalojmë një tjetër të përditshme, është gazeta 55 me titullin e saj të madh, Ligji i mbetjeve duhet të ricikloj edhe rilindjen, është ky titull i madh. Basha po do kundër çdo lloj importit të mbetjeve ti nënshtrohet vullnetit të popullit. Presidenti Nishani për ligjin e mbetjeve do shqyrtoj përputhshmërin me kushtetutën. Analiza, frika e Ramës janë protestat e qytetarve nga Franco Saliasi. Lumë ne për këtë kryeministër që shet drogë dhe blen plera për thelmuar Shqipërinë nga Sedi Peka. Dom Gjergji prifti që gjurmonte në pararkiva dokumentet e historisë shqiptarve nga Kastriot Myftari, është një shkrim që e gjeni pra në brendësit gazetës. Njeriu Putinit në Tiran për të mbështetur Ramën e vetmuar, ish kancelari gjerman Schröder, cili skandalizoi Europën dhe SBA-n, kur sa po largua nga detyra pranoi funksionin e zonës shefit të Gazpromit, rus konsiderohet sot njeriu më i besuaj Putinit në kancelarit e BE-s. Japonia, një mik më i afërt se Kina, Japonia në udhkryqin e tregtimit të nacionalizmit për globalizmin, është një shkrim që e gjeni në brendësit gazetës 55, çudia, kryeministri Shinzo Abe nuk shqetësohet nga plakja popullsisë e cilëson nxitje për investime në teknologji. Interesant të kërkën vështrim. Kalojmë në organin politik të Partisë Demokratike RD. Është titulli i madh, mbetje toksike, alarmi i OKB-s, mafia e kampanias përveç Kostarikës ka përcaktuar si destinacion Shqipërinë. Konçencioni i impiantit të firit 3.7 miliard lek për tretjen e 180 mijë ton plerave në ditë. Jepet parafutjes së ligjit në fuqi, është një shkrim shoqërohet me një foto e vërtet interesante. Nisin protestat, është vazhdimi i të njëjtit titull të gazetës RD. Ndërkohë, në krye të saj kemi titujt që vijnë përsëri rreth kësaj çështje, ka shqetësim për plerat, krimi organizuar problem, presidenti flet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës në faqen 9, sepse ka një gabim, nuk është në faqen 96. Vëllai i krye policit të Dibrës kapet me kokainë, djali ish deputet PS të vdekja e policit në faqen 8. Shkatrimi i ekonomisë, ndërtimi i drogonomisë nga Mateo Spau, është një shkrim që e gjeni në gazetën RD pikërisht në faqen 10. Mafia e kampaninas tek plerat është alarmi që jep në faqen 10 gazeta Rilindja Demokratike, pra bëhet fjalë pikërisht për çështjet që kanë lidhje me importin e plerave. Gazeta Ballkan, në strehimi gati 2000 kredit buta, prioritet do të kenë çiftet e reja, është titulli i madh, skema re banesave sociale dhe bonusit të qiras në Bashkinë e Tiranës. Lotaria amerikane, si do të njoftohen nëse keni fituar, udhëzimi i plot mbi mënyrën e aplikimit pa gabime në faqen 7. Ishte për ndjekurit pasardhësit që do të marrin këstin e radhës në faqe 12 është ky shkrim. Pranimi në universitet, porosia ekspertëve për të shpallur fitues, kur paksohen mundësit, pse maturantët duhet fitojnë disa degë në varësit mesatarës. Ligjet e drejtësisë, grupi PS-s shtyn miratimin, Flekenstein shuplak PD-s për vettingun, është titulli i gazetës sa i përket politikës pra në Ballkan. Bledhe e tensionuar byros një anara 91, Alia të ndimojmë Vangjush Gambetën të forcoj partinin republikane.
Importi mbetjeve Rama e rëndësishëm sa ai i miellit Basha referendum. ILDKP, lista e parë e vettingut me gjyqtare prokuror, promovohet libri Alizot Emiri, shtëpia Kadrej, hap dyert për muajin e leximit. Ndërkohë kemi opinionet, lëtyra Kaq Islami nga Arben Lalla, Shqipëria nuk e meriton fatin e Uenjanit nga Albina Nanaj, janë titujt kryesor pra të gazetës Balkan. Gazeta Integrimi, organi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, titulli i saj i madh është Integrimi Europian i Vendit, Ilir Meta, bashkëpunim konstruktiv dhe dialog për të garantuar cilësinë e reformës. Kryetari i Kuvendit merr pjesë në ceremoninë hapëse të shkollës verore europiane, e organizuar nga Këshilli Kombëtar i Integrimit Europian. Rritjet e rolit Kuvendit në procesin e integrimit. Ndërkohë, një tjetër titull i madh është Arvizu Shëbat vlerësojnë rolin e Ilir Metës për arritjen e konsensusit për reformën drejtësi, është pra takimi mes Metës dhe Arvizu. Tjetër titull i madh që lidhet po me integrimin, reporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Knut Thekenshtein, Shqipëria po përgatitet në mënyrë aktive për antarësimin në BE. Zëvendës ministre e integrimit, Elisa Xhixho, integrimi nuk mund të realizohet pa burime njerëzore të trajnuara. Deklarat për prëndësinë e titullit ku do investon të shoqëria Omnix, Manjani, hetim deri në fund kësaj çështje, derisa të ndëshkohen përgjegjësit sipas ligjit. Delegacioni i Liri në Kongresin e Trinjve Socialistë Belg në Bruksel, Kristi Xharau, objektivi i Liri, rritja e bashkëpunimit me organizatat si Motra në Europë më gjerë në faqin 5. Lamtumir Arben Mano, kryebashkiaku punëtor që do të mungojë të gjithëve, përcillet për mbanesën e fundit kryetari i bashkisë së Kolonjës në faqin 7. Dhe opinionet, koment është nga Anila Wilms, Deutsche Welle, vizioni europian dhe kriza e botë kuptimit ton kolektiv, ndërkohë që pra është në faqin 11, ndërkohë që në faqin 10 vjen roli shpas në zbutjen e konfliktit në Siri nga Christopher Hill Project Syndicate. Të ishin edhe titujt kryesor të gazetës Rilindja, më falni, Integrimi, ndërkohë që jemi në gazetën sportive Sport Express. Ska paqe, tifozët se përkrahin Sormanin, fansat e Partizanit nuk e mbështesin trajnerin italian as para fillimit të supersfides. Skënderbeu, Agostinelli, ngre zërin mjaft më me këtë lojë, është në faqen 2 dhe 3, pra analiza me lojtare të trajnerit italian të Skënderbeu. Elis Baka i tregon arsye një pse nuk fiton Tirana në derbi, është në faqen 4, pra ish sulmuesi kryeqytetasve. Kuksi Dervishi, ky ekip më i fort se vitin e kaluar, në faqen 7, flamurtari analiza Rucit, me Alveshin mund të shkojmë larg. Vllaznia kënaqen me pak, kjo është diagnoza sindromës kuqeblu, në faqen 8. Champions, Zidane, Dortmundi 4-1, por do triumfojmë, është titulli pra rreth përballjes mes Realit dhe Borussia së Dortmundit, është shkrim pra që vjen nga Sporti ndërkombëtar. Gazeta e fundit për sot është Gazeta Gol, kategoria superiore, kalendari javës së 5, të shtunën ardhshme në 14, premton emocionet forta sfida mes dy skuadrave pretendente për titullin. Kuksi pret Partizanin në Zeqiri Meri për në një 90 minutësh që vjen në një moment delikat për dy ekipet në faqen 2. Plotësoi kriteret, Mamura si rikthehet në kategorinë e parë, është titulli me foto. Mes fushorit, Aulan Xhaka në formacionin e javës në Zvicër. Në Roza Agjiu, një perle Maganit jep fitoren Lushnjës ndaj Tomorit, është një shkrim në faqen 2. Dursakët të Uta të huajt larg pritshmërive, është po ashtu në faqen 2 një shkrim i kësaj gazete, dhe surprizon Turbina e Raklit, fiton 1-0 ndaj Elbasanit. Goli i Bërdufit ka sjellë këtë rezultat papritur në takimin e fundit të javës së parë, është një shkrim në faqen 2. Këto ishin titujt e gazetave kryesore, kemi ardhur sigurisht në përmbylljen e pjesës parë. Tani është momenti që gjithçka t'ju rezervojmë ju, pas pak në ora juaj do të jetë të gjithë hapësira nëpërmjet telefonit për të komunikuar së bashku. Mos mungoni, të vetëm pas një hapësirë të shkurtër publicitare do rikthehemi këtu bashkë. Jemi rikthyer miq, është ora 7:00 për 1 orë 30 minuta, 7:01 minutë sapo ka shkuar. Për 1 orë 29 minuta do të jemi së bashku për të komunikuar drejt për së drejti në dy numrat tanë telefonit 04-23-44-720, 069-670-24. Përsëris numrat për gjithë ata që janë në radio dhe e dëgjojnë numrin, nuk e shikojnë dot. Presim pa humbur kohë telefonatën e parë për sot. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, nga qyteti ku e që flasim. Me kënaqësi. Jam një inspektor, ishë inspektor policie, dalë në gjërim një 1200 polis për një ditë. Po?
Zoti Patrik, unë jam në një apel administrativ, po presim nga një vit e gjithë apelin. Është shumë interesante kjo histori e apelit administrativ. Ndërkohë që çështje që kanë institucionet, për shembull kishte 10 çështjen e Bashkisë Tiranës me Partinë Demokratike, gjejnë kohë, bëjnë seancat e tjera të tjera caktojnë. Kur vjen puna për qytetarët që kanë halle probleme, do të presin me vite të tëra për të caktuar një seancë gjyqësore. Një vit e gjysmë, me fjalë zoti Patrik, presim vetëm apel, ne jemi në apel administrativ. Qartë. Po çfarë kanë thënë, është caktuar një datë? Ja, është një lloj datë, fillim njoftimi, bile kontrollojmë kompjuterin për ditë dhe nuk figuron as këtë dosjet e çështës gjykuara, ku unë kam bërë dhe kërkesë për gjykim të përshpejtuar. Qartë. Po, shkalla e parë, çfarë vendimi ka dhënë? Shkalla e parë ka dhënë vendimin me rrogave, po unë kam kërkuar rikthimin në punë para shkrirjes se të akuzon për mos kualifikim në shkollës, kur i kam 5 kurse kualifikimi policore. Kuptova. Qartë. Unë do falenderoj shumë që e ngrite, sigurisht ky është një problem shumë i madh, kjo problemi i gjykatës administrative dhe është një apel i madh që duhet shkojë për gjithë institucionet që merren me drejtësi në këtë vend, se po flasim për reformë madhe. Jo, problemi nuk e kemi me gjyqtarë, ne kemi nga që ka pak gjyqtarë dhe ka shumë çështje. Këtë po them, apeli, ne po reformojmë gjithë drejtësinë e madhe etj etj, ndërkohë që duhet të reformojmë një pikë parë një institucion që ka nevojë për njerëz të kualifikuar që të përballojnë fluksin e çështjeve. Këtë e këmë shtetë shtohën gjithëtarë që të bëhet shkurtove datat. Përshëndetje. Faleminderit shumë, të përshëndeset, uroj ditë të mbarë, shpresojmë ta gjej, se kjo është drejtësia që kërkojnë qytetarët. Nuk është se kërkojnë asë në i veting të modhë, sigurisht të vetingu është të rëndësishëm, por nuk u hynë në qese shumë qytetarëve shqiptarë. Qytetarëve shqiptarë u hynë në qese ajo që marrin në përballjen drejtësi. Asë se kush e emëron kërë prokurorin, asë kush e emëron kërëtarin e gjykatës lartë, apo antarët e tjerë. Rëndësi ka që tjetë njerës që t'u japin drejtësi. Kjo është shumë e rëndësishme për qytetarët shqiptarë, dhe gjykata apelit administrativ është një gangrenë e madhe, cilën duhet të marrë zgjidhje. Unë nuk e di se si mund të jetë zgjidhja, të shtohen gjyqtarët apo të rritet kapaciteti i punës së kësaj gjykate nëpërmjet formave që duhet i zgjidh Ministria e Drejtësisë dhe institucionet e tjera të drejtësisë, KLD-ja me emërime të reja kështu me radhë. Kështu që njerëzit nuk kanë pse të presin vite të tëra. Ne kemi një histori tjetër që vjen nga Vlora, nëse mani mend, të një zonje apo të një zotërie në fakt më saktë, por që zonja e ka bërë publike që ka vite që pret një seancë në gjykatën e apelit administrativ dhe nuk e gjen. Kështu që është vërtet për të ardhur keq. Pa humbur kohë presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Zoti Patrik, ju falenderoj për emisionin. Faleminderit. Është e treta herë që ju marr nga Fieri për çështjen e patentës që ma kanë ndaluar shteti shqiptar. Po. Të lutem zoti Patrik, do më dëgjosh. Po, të dëgjoj me vëmendje. Ti kam qenë në Tiranë, pranë ministrisë së jashtme. Po, siç folëm, siç tham. Qarim. Po. Zotëria atje më mori dhe pos besuat të ikni pyesni atje, ka marrë emrin tim telefon. Ka marrë numrin e telefonit. Po. Dhe më thatë do të sqaroj. Dhe çfarë ju sqaroj asgjë? Dhe më tha se punojshi nuk ka ardhur, do më marrësh telefon. E ka marrë dy herë telefon. Punojshin tek sporteli postë. Dhe më tha se nuk ka ardhur dhe më tha më merr me atë do të marru. Ka pritur deri më në orën 6 dhe nuk u ka marrë telefon. Nisëm dhe shkojnë dije po në ambasadën greke. Të lutem do të Patrik të dëgjoj. Po po dëgjoj dhe po shënoj. Dhe ambasada greke dije më pasi mori emrin tim, pasi mori dhe numrin e të gjithave dhe më thot që nuk ka ardhur nga policia patent këtu te ne. Pra, të lutem zotë Patrik. Jo, më dëgjoj, se duat ta sjellë këtë gjë. Rrugë tjetër. Pra, duhet kaloj patjetër nëpër mjet ambasadës që të shkojë në Greqi. Nuk ka rrugë tjetër, pra se ndoshta. Po, s'ka rrugë tjetër se unë kam marrë të dyja dokumentat nga gjirokata. Dakor. Unë më ka bllokuar zotë Patrik. Qartë pra qartë. Ne pa tash këtu çka kërkohet të bëjë unë si popull. Unë ja vash dorë. Dhe i thash, një muaj, unë jam ku të si me regula. Sigurisht, më sigurisht. Unë dashi si mund të veproj, qa forse të tregoj. Atëherë, në Ministrinë e Jashtme këtë takuat, kush zyrë? Asë një takua vetëm personit e porta që kanë lënë të porta e Ministrinë. Po nuk jebë zinë. A i më tha, do pysh, do nuk më linë dhe brenda, absolutisht nuk dhe jojnë brenda. Sigurisht, ai nuk ka as tagrin më të vogël për të dhënë as përgjigje as zgjidhje, është njëri që kontrollon kush hyn e kush del ministrit i jashtëm, kështu që nuk arrit ta kuptoj se si ka marrë përsi për të jap një përgjigje zotëria. Nëse nuk besoni se do të vazhdim ndihmoni, se nuk besoni, shikoni as emri i shënuar atje.
ta kontaktojmë zyrën konsullore se mbase ministrisë jashtme, pra që mbase kanë marrë veprima, çojmë çfarë kanë bërë, se mos u ka shkuar fare ministrit jashtme, mos është në polici akoma patenta i dashur mik. Se në policinë gjithë. Në policinë gjithë klasa më kanë dhënë dokument, mos e kam nisur në drejtorinë e konsullatave në ministrinë jashtme. Okej, dakord. Mirë. Ta pyesim drejtorinë konsullore në Ministrinë e Jashtme, mbase ka një shpjegim lidhur me këtë rast, sepse tani nuk ka arsye të sorollatet një njerëz që ka përshkuar për të vazhduar punën e vet për shkak të një procedure shumë të thjeshtë. Dakor, ai nuk po kërkon asgjë tjetër, po t'ia çojnë pak në Greqi, shkoj ta marr në Greqi. Shumë e thjesht. Faleminderit shumë i dashur mik, shpresojmë të mos kesh më halle të tilla shqiptare kur vjen nga emigracioni, duke nisur nga patenta që është gjëja më elementare. Vazhdojmë më tej, sigurisht drejtoria konsullore duhet t'i japë shpjegim për këtë dhe të kuptojmë nëse ka arritur apo jo patenta, se tani vërtet është një histori e një njeriu, po një njeriu i prishet shumë punë në aktivitetin e tij, në hallin e tij, pastaj është absurde gjithë kjo histori, gjithë kjo procedurë. Presim tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Mëngjes, e Patrik. Mirë se erdhët. Po, na fjeri flasim. Po. Unë ju kam telefonuar dhe dy herë të tjera. Kam një problem shumë të madh në zyrën e regjistrimit të punëve. Më sorolasin sa në bashki, sa në... Në fakt, ne u interesuam për këtë, sepse po? Kishim më të prende. Bashkia me drejtë, si shtatë dhe ju, nuk ka si lloj po? Pune më. Tani, presim, si kështë një komunikim. Ne dhe kërkojmë një intervist, kryetari, kreu të ZRPP së firit, sepse nuk jep një shpjegime të karakterit individual për si cilin rast, por shpresojmë që nëpërmjet një interviste t'i adresojmë dhe pyetjen për rastin tuaj që bëhet fjalë për i pronë, që është ndërtuar që në vitet 60-sh. Që ku është harruar dhe sigurisht nuk i jepet zgjidhje dhe ky është një problem që duhet ta sqaroj jo vetëm për ju, por për gjithë ata qytetarë që kanë ndjekur problem. Në të drejtë bashkia më në thoshte që edhe të futet ligji 608 në fuqi. Un prap nuk trajtohem në bashkia me 608-ën, se jam person me tati. E pra, pikisht pra, sepse nuk ka një, nuk do t'jap bashkia titull pronësie, si çka qen, ose do t'jap drejtën e pronës. Po, 608-a është për ata që nuk kanë tati. Pra, kanë qenë në tokë shtet, po s'kan marrë asnjëherë tapi. Kjo aty ka punë bashkia sepse administron territorin e saj. Me drejtë dhe ky është shpjegimi që morëm edhe nga bashkia. Ju lutem mund ti merrni një intervistë aty drejtorit. Patjetër ne do t'ja kërkojmë. Tani sa do të na përgjigjet, kjo është një çështje tjetër, megjithatë ne do të përpiqemi maksimum. Menjëherë pas emisionit do të kontaktoj me gazetarin tonë Fije që t'ja adresoj edhe çështjen tuaj dhe pyetjet tuaja për çështjen. Shumë faleminderit, ju përshëndes e uroj ditë të mbar. Absolutisht janë çështje kaq të vogla në dukje, por që përbëjnë problem shumë të madh për një qytetar. Ndoshta ai njeriu që rri pas portelit nuk e ka shqetësim se një njeri që ka ndërtuar 160-ën dhe nuk ka një shtëpi akoma tien me dokumenta sepse ja sorollasin, nuk e ka problem ai, sepse në fundit masa hallet e vetë ka zgjidhur, kështu që duhet mendojmë për njerëzit, për qytetarët. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes e bashkim. Patriku. Patrik. Po, mirë se erdhët. Ju përshëndet për emisionin, ju kemi marrë një herë tjetër. Po. Ju flas nga Korça. Po. E kemi vitur shqetësimin e bukurve që shiten në plasmas. Po, plasmasi. Edhe dëgjojmë për ditën në televizor që për plerat, po ka plera më të keqe se tash bukën të ngrohtë që në mëngjes në plasmas. Gjithë avulli komplet, gjithë shatrat në përgjithësi të zonës Shkoçës me plasmas. Fakt ne e përcollëm shqetësimin tek AKU-ja, nuk e di, tani do t'i kërkojmë pak shpjegime nëse ka ndërhyrë apo jo në këtë zonë për të evidentuar problemin, sepse është shumë e rëndësishme kjo që thoni ju, padyshim, bëhet fjalë për helm vend, buka dhe ngrohtë në qese plasmasi, helm. Okej. Po të shohim çfarë ka bërë AKU-ja. Nuk keni parë ndonjë ndërhyrje anë në inspektorë që ka kontrolluar? Jo, ashtu vazhdon në qendrë plasmasi vin. Ja u kemi ngritur një herë tjetër këtë shqetësim, nuk vjen sa keni vënë në zjarr. Po pra, po themi ne, ja kemi thënë AKU-s, AKU-ja do ndërhyjë, nuk ndërhyjmë dot ne. Po diçi ne shkonin patjetër. Dakor. Edhe një herë gjithë zonën, pra bëhet fjalë për gjithë zonën apo vetëm për një? Po në shumë fshat të zonës Shkoçës. Okej. Zëzë Zëmblak, këto zona që. Po pra Zëmblakun e mora vesh, po them për fshatrat e tjera. Ka, në përgjithësi, po. Shumë i të shara kryesit. Okej. Okay. Faleminderit shumë, ju përshëndes dhe uroj që AKU-ja vërtet të ndërhyjë apo institucionet e tjera shëndetit publik, sepse dhe ato kanë detyrë t'i kontrollojnë, edhe institucionet e tjera, se tani u bë gjithë ajo zhurm për të mos i futur më bukët në qese plasmasi, por për t'i futur në qese letre, tani
Përderisa zotëria thot, nuk thot kot, ka një arsye që e denoncon të rast, kështu që duhet ndërhyja kohuja ta zgjidhë të problem. Presim tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Përshëndetje, jeni një gazetar i mrekullueshëm. Faleminderit, mirë se erdhët. Ju sensibilizoni gjithë opinionin shoqëror duke ndihmuar me ndihmën tuaj. Jo, kam një problem. Jam një trashëgimtar, një përvuajtur politik. Po? Një dënuar politik. Po? Babain e kam gjallë, edhe ka qenë vuajtë të gjithë 2-3 dënimeve, i shtetëzimeve 26-ës, i internit të kampit të Pelenës, i burgosur, i apeluar, i pushkatuar e me rastë. Që nuk ka marrë asë një loj kërsti. Po si ka mundësi? Nuk më mërdose Ministrinë e Drejtësisë, po gjukata pushtetuse nuk po jep asë vendim për shtetëzimet, asë për internimet, edhe asë për... Po pse edhe për me, apelimet e merave për pse nuk ka marr rasti këst? Cila është arsyeja? Çfarë shpjegimi u kanë dhënë? Arsyeja tash ja vetë interesohem që Ministria e Drejtësisë thonë nuk ka dokë më për këtë grup, janë disa grupe që janë 3-4 grupe që më sa diun. Tani ju e përfitoni si trashëgimtar apo e përfiton babai direkt të dëm shpërblimin për disa gjë? Ja, trashëgimtarët e tjerë do të kanë. Ata që janë gjallë, ata që janë gjallë kanë qenë prioritet. Unë nuk e kuptoj se pse babai juaj nuk futet në këtë kategori, sepse ata që janë gjallë, ish përndjekur që janë gjallë, përfitojnë pra të parët, ka qenë kjo, ky shpjegimi. Nuk e kuptoj pse rasti juaj është ndryshe nga gjitha rastet e tjera të atyre që janë gjallë dhe që kanë marr, disa kanë marr tek kastin e 5-6. Po, janë kërëshë, babaj jeshe grupi i tretë, tonë, nuk ka dalë të këmë e posatë në kola. Su ju slikohë ke Ministri e Drejtësisë. Qarë, pa mirë, grupi i tretë, të pysim që qëfarë ndodhë me grupin e tretë, okej. Mirë, edhe diçka kisha, po. Për të shtetëzimet e vitit 26, që gjukata ku shetute, pëse e zërrit ka shtë problema, ato dihen se sa kanë qenë për nasë këti vendi. Edhe një, qëfar, pëse nuk... Shtetëzimet e vitit 25-26, gjukata ku shtetute nuk ka dhe nësë një loj vendimi, asë një loj versioni dhe të si. Ja dhe Strasburgu për ta finalizuar së këtë vendima, po i përket të shteti. Me sa di unë i përket shteti tonë, nuk ka për i përket Strasburgu. Po, kush e ka dërguar atje, se përderisa du të dërgojti kush gjukata ku shtetute që të ketë një vendim? Apo e shëqata? Ajo, gjukata Strasburgut i ka dhënë versioneve disa herë, pa halin gjukata jo që se tuse ka blokuar këtë... Pra, zbatimi i vendimi gjukatës Strasburgut nuk është aktivizuar. Pra, nuk zbatohet vendimi gjukatës Strasburgut, në këtë sens, po thoni. Mirë. Faleminderit. Gjithsesi, do t'i trajtojmë... Faleminderit shumë, ju uroj ditë mbarë. Në fakt, duhet të jepen shpjegime. Tani, kategori e parë, kategori e dytë, kategori e tretë, ishtë për ndjekurve, që nësi ka që zotëria thot që është në listën e përfituesve, po deri tani s'ka përfituar asgjë, dhe ky është një problem për të dhe për babain, i cili ka vuajtur dënimet, siç i numëroi zotëria, dhe tani nuk merr asgjë. Megjithatë, e do të ecim më tej edhe shtetëzimet e 45-46 janë një çështje vërtet delikate, bëhet fjalë për shumë prona dhe dihet pra historia e marrëdhënies mes gjykatës Strasburgut, gjykatës kushtetuese dhe zbatimit të vendimeve nga ana e shteteve shqiptare. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Përshëndetje. Mirë se erdhët, faleminderit. Jam një banor i lagjes tu Milton Sotir Burra, edhe kemi një problem të madh sepse e kemi rrugën cop-cop, do të thënë rrugë me balte me gjitha. Vajtëm 3 vjetë e njëta situatë. Sot, lagja Sotir Gura ku, në qëfër qytet, lutem? Në Unazë të madhe në Tiranë. Tiranë? Në rruga të Otorkeko, në basë rrugës të Otorkeko, në Mito Sotir Gura. Është lagja, do të thënë rruga që quhet atë. Po, dhe? Pa shkuar të palatin me shigjet, atë. E, kuptova. Pjesa fundore, pra, kur vjen nga Dogana. Po, kur vjen nga Dogana, duke shkuar të palatin me shigjet, atë. Po sa nuk është ndërhyrë asnjëherë, nuk është ndërhyrë. Themi se rreth rrotullimit i ri i Kasharit që është bërë aty në Unaz. Fiks, e kuptova drejt. Aty ka 3 vjet, domethënë që një shibie bëhet balta bal, domethënë edhe asnjë rrugë çaku nuk është hedhur nga të gjitha rrugicat apo vetëm rruga kryesore, se kur është vënë rruga kryesore, imagjino rrugicat. Të rrugicave këtu janë, po është një rrugë kryesore që janë disa bloqe pallate që kalojnë aty. Është shumë situatë vështirë. Okej. Shumë faleminderit, sigurisht ne po e trajtojmë dhe shpresojmë ta shohim institucionet e bashkisë ndërhyjnë, tani është pjesë e administrimit të kryeqytetit, më parë ka qenë në komunën Kashar, tani duhet ndërhyjnë autoritetet e bashkisë Tiranës për të rregulluar edhe këtë rrugë, siç kanë edhe detyrimin bashkia Kamzës për rrugën e Babrojt, siç e kemi thënë disa herë, edhe pas Kuqanit deri në dalje të Kamzës. Presim tjetër telefonat, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët.
Jam një gjithetar nga Fieri. Po, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Po. Kam gruan që më doli në pension. Po. Vajta në sigurimet shoqërore para 2 muajsh i mlodha vitet e punës së tëra dhe më thanë të duhet edhe një vit. Edhe atë vit e pagova. Po. Kur vete di e mora librezën, ma kanë zirë me 10 vjetë punë mangut më thonë që nuk ka lisër pagese. Ta shi, ku se lindin atë ko në verit që të mos punonje? Ja, 10 vjetë, ta shi, ku ti gjej, këto nuk mi e do të asë një rrugë zgjidhje, vetë më thonë që s'ka lisër pagese dhe ne nuk kemi se qëfar bëjmë. Po, unë me sa di unë, pra një alternativë është gjykata, po si pas një vendimit fundit të qeverisë, Ministrisë Mirëqenjes Sociale ka pasur një udhëzim, pra një vendim, që nuk du të keni më, pra të shkoni të drejtoheni, bëhet fjalë për vite pune para viteve 90, apo jo? Po, para viteve 90, ja viti 77 me radhë. Qa institucioni ka punuar bashkëshortia juaj? Ishte kooperative tipit lartë në atë kohë në Gëstalit edhe u kryem... Pra, sepse, jo, e bëra këtë pyetje, sepse po të kesh jetuar në zonë ku ka pasur kooperativa po ferm, pa kërëndësi ka se njëta gjë kanë qënë, por thjesht me emrat ndryshem, ishe i detyruar të punoje, unë e kam parasysh? Po, pra ndaj se më ishim detyruar dhe nuk të linë dhe nevoja, se dy bukë do mirën ditë me atë linë, me ajtë lekë sa mirje. Jo, po, s'te jep të bukë të dyqani, po të mos ishen në marta një punë? E mirë, asë s'te jep të, po mos punonje, s'te jep të njëri bukë, ashtu, po. Të pak në kështu të zhene nuk... Po mirë, ju qëfar dokumenti keni përsej përket këtyre, përveç, pra, qëfar mungon, list pagesa, ka një librez punë, ka një diçka? Ajo, zonja më tha, vitet e punës kështu janë, tha, se unë imlodha të kë zyre sigurisë e gjerore, po nuk ka listë pagesë, më tha mua, dhe pandaj, tha, nuk kam qatë bëjë, më tha. Qartë, po kështë... Ta që unë faja ime është që s'ka listë pagesë. Jo, së është aspak faja juaj, sigurisht zonja ka punuar dhe ka punuar në kooperative apo në fermë që ka qenë nër punët më të vështira për gratë në të kohë. Shumë të vështira, bile. Megjithatë, është një çështje që duhet marrë në kompleks, në fakt sepse gjithmonë kooperativat dhe fermat duket se kanë vështirësi për të provuar dokumentacionet. Duhet ndërhyjë në këtë rast institucioni qendror, Instituti i Sigurimeve Shoqërore apo edhe Ministria e Mirëqenjes Sociale që t'i jap zgjidhje këtyre problemeve, se si rasti juaj apo ka shumë raste tjera me kooperativat që cilat kanë humbur dokumentat, nuk ekzistojnë më listë pagesat, sepse nuk janë ruajtur, sepse 90-91-in ne kooperativat i kthyem përmys, i shkatruam dhe nuk i kemi ato dokumenta. Ky është një problem shumë i madh që duhet t'i japin zgjidhje me një vendim posaçëm. Ju lutem po desh na ndihmoni. Qartë, t'i adresojmë sigurisht edhe për gjitha rastet. Shumë faleminderit që e bëhet publik, sepse është një problem, fenomen që e ndeshim në shumë zona të vendit, ku qytetarët që kanë punuar në kooperativa apo në ferma bujqësore nuk arrin dot të sigurojnë listë pagesat sepse nuk ekzistojnë më dokumentat. Provohen si vite pune, por nuk janë listë pagesat. Tani duhet një zgjidhje dhe një vendim i ndërmjetëm për t'ia zgjidhur këtë problem gjithë këtyre qytetarëve, të cilët marrin një pension, fakt kur del nga kooperativa është çesharak, por gjithsesi është një pension që e kanë marrë me diersën e ballit. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo? Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Po. Po, jam një qytetare nga Bulqiza. Po. Jam familje një minatori. Po. Burri im ka punu në punë 37 vjetë. Ka morë një pension që është arak, 224.000 lekë. Kur, në një kohë, si jam 34 vjetë në ndokë. Qartë. Dhe... Kur ka shku ke Ministri e Mirëqenjes Sociale, i ka thonë nuk të njifën vjetë tjera se ke punu në tokë, vetën 12 vjetë e gjysh. Po pse? Nuk njifën, thot kish punu ku të dush, kish punu vetën 12 vjetë të logaritën në tokë. Si është ki ligjë kështu, apo nuk kam bo pritje si shduhet? Jo. Në fakt, nuk e kuptoj pse interpretohet kështu. Ai ka pagu për sigurimin 240.000 lekë në muaj. Sigurim. Sigurisht. Po, sepse 37 vjet që ka punuar bashkëshorti juaj, nuk ka paguar vetëm 12 vjet sigurime shoqërore. Këtë duhet t'ia thuash ose sigurisht ne po ja u themi edhe publikisht ministrisë apo kushdo që e ka nxjerrë këtë ligj, sepse është nxjerrë që para rreth 2 vjet e gjys, 3 vjet është nxjerrë ky ligji, pra që 12 vjet minator, pra me 12 vjet në tokë dalin pension me këtë pensionin që thatë ju. Po atëherë, po
Pa, 37 minus 12 vite të tjera, çfarë do bëjmë? Ti mos i quajmë këto vite? Kjo është në fakt që duhet t'i jap zgjidhje absolutisht dhe sqarim ministria për kacë. Nuk kemi lënë as po bëjmë një kërkesë ju gazetarëve, ti ta kërkoni që këtë punë. Patjetër, është një çështje vërtet shumë e rëndësishme. Po patët mundësit, mund ta kërkoni se ne nuk kemi të gjithë zgjidhje. Jam të brisë kur në një kohë të rrish 34 vjet në tokë. Si sun fotosh me pa, jo të rrish në tokë e të quhen vetëm 12 vjet. Ki punu sa të dush, nuk di që asë gjithja është kjo. Absolutisht është një shqetësim shumë i drejtë kjo. Unë të falenderoj vërtet që e sotë... Ki ka dhe në moshën 55 vjeqë. Disa i thonë të shtekur të bësh 60 vjeqë dhe ngrien. Ki kurse në libres kur e merë i qyët pensioni plot. Qartë. Si ka mundësi? Absolutisht. Se për të talo ki shtetë me ne. Për të sqaruar kjo çështje, padyshim. Faleminderit shumë që ngritet. Ne do t'ja kërkojmë një shpjegim Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe institucioneve përkatëse pra që merren me çështjen e pensioneve prej këtij institucioni, sepse tani ose leja mundësinë të punojë deri 60 vjeç, me që është ndoshta ja për punuar, ose nxjerrim pensionin që i takon me 37 vite punë që ka zotëria. Është për të sqaruar, nuk njihen vetëm 12 vite pune, por gjithë vitat e punës. Megjithatë, për të mos bërë gabime në konceptin e thënës, duhet na sqarojnë të gjë. Çfarë është ky vendim dhe çfarë i rëndon në kurriz minatorëve, të cilët duket se vazhdojnë edhe kur dalin mbi tokë, mos e gjejnë atë drejtë që sigurisht nën tokë nuk e kanë. Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Jam një pacient nga Vlora. Po? Isha në Smolla në shkolla të doktores Sadagjes. Po? Edhe ndarë ka unë në shkollë të nënkoqshit. Po? Në bajë e këpër bajë, shkolla të jemë ta në 26 të marë në bajë e Pra, ju ishit me kriza, me dhimbje, dhe u tha hajtë në 26 të torë. Po. Qartë. Po si e zgjidhet, çfarë bëhet pastaj, çfarë problemi? Edhe në shtëpi si gjë. S'keni bërë asgjë. Asgjë. Po tek poliklinika qendrore të Nën Kaçit apo jo? Po, Nën Kaçit. Okej. Okay. Faleminderit shumë për këtë denoncim, është vërtet për faleminderit, faleminderit shumë. Absolutisht. Tani është një soj si të shkosh ti thuash njeriu që është kaluar, duke kaluar infarkt, të shkosh ta rekomandosh shkoj në qendrën e specialiteteve, pra në poliklinik, edhe ti thon prit tani se do ta caktojmë datën 30 orë, masë zemra ka ikur dhe nuk vjen më, kështu që duhet pasur shumë vëmendje. Rastet të cmurve duhet parë me vëmendje, nuk e di se çfarë rasti është ky, por do ta investigojmë, do ta shohim vërtet. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Okej. Okay. Presim tjetër telefonat nërko. Alo, mëngjes. Mëngjes. Përshëndetje, zonjë, mi se erdhët. Përshëndetje. Banoj ke stacioni trenit, ku po bëhet bulevardi. Po? Tani, ato jemi dakord me punimet që bëjmë, po të pak të më të nashtrojnë pak rrugën, aty ku kalojnë ne se dalim gjithë balt të jesh mes Tiranës, se dalësh me balt në bulevardi është tutë. Po, që ndodhë aty? Tani është një... Aty janë makinat e mëdha që bëjnë betonin, që vazhdojnë punimet dhe kalojnë në rrugën ku ne do kalojmë. Po, nuk ka një, pra, nuk është se kanë zgjedhur një alternativë për qytetarët, një alternativë për punën. Ne zgjodhëm vetë një alternativë duke kalu në bulevard ku kanë shtru me çakun. Po. Tani ne kanë bloku dhe ato rrugën, ne kanë vënë me tela, e s'na lejnë të kalojmë aty, po të kalojmë ke balta. Po, keni kontaktuar me njëri, të thoni që t'ja u gjeni zgjidhje aty? Po, ju keni thonë aty e do t'a shtrojmë thonë rrugën, pa aty ku biesh i mbushet me ujë dhe i ngjut, nuk të tërheq ujtin fare. Qartë. Po, mirë t'a shojmë, mirë t'a paraqesim, mase reflektojnë edhe e zgjidhin të problem, sepse nuk mund të jetosh mes Tiranës, jetosh në Baltë, absolutisht keni drejt. Tiranës është puna, nuk kemi si kalojnë. Janë edhe fëmijët për shkuar në shkollë, njerëzit për shkuar që në mëngjes herët në punë, u dal që me natë, imagjino të dalësh nëpër Baltë për shembull, e marr shembull kot. Po vim nga tunë e dytë në 9:30 darkës në 10 Baltë e Madhe, ku do kalosh? Okej. Okay. Shtu te faqja e zez. Faleminderit shumë. Mes Tiranës. Në pafsh. Gjithë mirat, faleminderit. Absolutisht duhet i ketë parasysh këto. Përderisa e kanë gjetur një dalje nëpërmjet bulevardit Çakull, t'ja u lënë në mundësi, nuk e dëmtojnë rrugën, kështu që duhet ketë një alternative për qytetarët. Nuk ndalin nëpërmjet Baltës. Dakor, shumë mirë, të bëhet puna, të rregullohet bulevardi etj., edhe të ndërtohen gjithë ato ndërtesa të famshme që janë parashikuar aty, por ka një detaj të vogël që duhet menduar edhe për qytetarin, ky është shumë e thjeshtë. Presim një tjetër telefonatë, mëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Jo, kam një problem pune, kam qenë në ndërmarrjen e këtyre të bodit kullimeve të fjerit. Po?
Edhe ndërmarja u ndan dy pjesë, një pjesë kaloi në bashki, një pjesë kaloi në ndërmarje. Muam qelloi që të kalojm në bashki. Po. U drejtuam bashkisë dhe morëm dy rroga shtesë, dy rroga në bashki. Si përfundim bashkia ambalis varta dimerit gjitha rrogat këtu. Si përfundim nuk na vana as rroga, humbëm edhe atë si kjo socialja, kjo ndimën sociale, ekonomike, po. Jo ndimën, për të përfituar asistencën. Asistencën, po. E kuptoj, humbëm dhe asistencën dhe vata pa dije dhe më thanë që ti vllak i kaluar 60 ditë dhe nuk përfiton asgjë, më thanë. Po mirë, ju nuk kishit një njoftim, një sinjalizim që shko do të ju mbyllet vendi punës, aplikoni. Sigurisht, kjo ishte loja e shtetit që na bën, na çojnë në bashki, na vënë dy rroga. Edhe më tha, na thanë që do t'i merrni prap rrogat këtu, edhe nuk na dhanë asnjë rrogë. Po bashkia nuk u dha as shpjegim, nuk u dha as orientim? Fare, do prisni të shenin pritje, ka kaluar fondi e mbej, ka kaluar fondi këtë dhe se përfundim asnjë gjë. U bëj një lojë nëpërmjet të nuk e di kush e bëri këtë lojë. Vajta pa di, thash se sa i zonin të bashkisë atij, thash çfarë bëhet, thash unë jemi të humbur, thash po humbëm vate. Më tha mos ka lirë 60 ditë që nuk kufiton asgjë, më tha mua. Okej, po ta pyesim mirë bashkinë se çfarë thot për këtë çështje. Edhe ngel problem kjo, se unë bate, unë bate vetëm në punë, se kupton? E kuptoj shumë drejt. Absolutisht një lojë e cila duhet sqaruar nga ana e bashkisë, sepse çfarë ka ndodhur, se zbesoj se jeni vetëm ju apo jo. Jo, jemi një pjesë mirë, jemi gati 50 vjet që e bëm këtë punë. Dakor. Shumë faleminderit për denoncimin, sigurisht që bashkia e Firit, dakor, mbase vende pune nuk ka më për një kategori, sepse duhet vinë ca të tjerë, po të paktën të jepet mundësia që ata të përfitojnë asistencën përderisa u mbyllet vendi punës, sepse ata mendojnë të jetojnë e ndërtojnë familjen e tyre pikërisht me këto para që marrin nga puna, si punëdhënës të bordit të kullimit, si të tashmë një pjesë i ka kaluar bashkisë. Do të ndalemi shkurtimisht në një hapësirë publicitare, mos mungoni, pas pak është ora juaj në vazhdim. Gjithmonë deri në 8:30 vazhdon, është ora juaj, mos e humbisni. Publicitet. Jemi rikthyer përsëri bashkë miq drejt për së drejti në ora juaj është mundësia për të komunikuar së bashku 0423-44-720 069-670-24 Radio Ora News, në televizionin Ora News dhe në Channel One, tre mundësi që keni për të ndjekur sigurisht në gjithë hapësirën shqipfolse. Presim edhe tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për emisionin, faleminderit shumë. Faleminderit juve që u bëtë pjesë. Po. Zoti, vazhdojmë me Patrikun. Po, bashkë jemi, drejt për së drejti. Po, zoti Patrik, jam një nga Librazi. Po. Dhe në 30 orë të 2014-ës, familja ime ka mbushur moshën e pensionit. 2014-ës? 2014-ës, me 30 orë. Po. I zërzum dokumentacionin, ato që gjithë, një fletë regjistit të ditëve të punës, sepse familja ka punuar në kooperativë bujqësore. Po. Edhe dokumentat tjera që kërkojnë i zërzuar. Në fletë në regjistit. Po. Në sipra që që thot emri ndihemi, emri atësia ndihemi, ka qenë shkrojtë me laps plumja, nuk e di qa ka qenë shkrojtë rrë atje, se dokumentë nuk e kemi patë dhe i ka patë dhe logaritare. Normal, normal. Dhe për këtë gabim që thot, ata u bëdej të shi që nuk nga ka në akordua dhe nga ka humbë 15-17 muaj punë në kooperativë bujqësore. Atër, bëtë fjalë për një të shkruar me laps, se atë ju? Se ka një korrigjim atje zipër. Me laps? Ka që shkruar me laps, dhe ku gjurë e ka shia dhe ka shkruar pasaj në të gratë. Unë nuk e di nëse u ka shkuar drejtorisë së sigurimeve shoqërore në Librazhë, vendimi i ministrisë, por kam përshtypjen se duhet ta korrigjojnë të gjë sepse është me vendim të ministrisë, pra për gjithë ato gabime që janë bërë me laps, pra gjithë ato korrigjime duhet të pa pasur nevojën sepse i bie të shkoni në gjyq, të hapni një gjyq që do të kushtojë më shumë sa pensioni që do merrni dhe prandaj është menduar që të zgjidhet kjo punë me një vendim nga ana e ministrisë. Po. Po, ky vendim i ministrisë e kemi ndjekur ne. Po. Këtë vendim në ministrisë na e kemi ndjekur edhe kam diskutuar me ata sigurime. Kjo sigurime ka vajtur në Elbasan, qeveria rajonale, ka vajtur instituti atje, edhe audite dhe atje, edhe vetëm për këtë korrigjime kanë kthyer prapë. E tashi thonë shkon gjyq.
Po tani pra, se ky është problemi pra. Ministria dhe qeveria në zonën e vendin pikërisht për çmangun gjyqjet. Tani unë nuk e kuptoj se si prapë ju çojnë gjyq. Zoti Patrik, po, vendimi ka dalë. Çfarë ka dalë? Nuk ka ardhur për sigurinë shoqërore. Po këtë prapo them, prandaj thash, nuk e di ka ardhur librazh, prandaj po po apeloj. Dhe librazh nuk ka ardhur, as në Elbasan nuk ka ardhur. Qartë. Pra, e kuptova problemin. Pra, problemi është se vendimi nuk është zbardhur në drejtoritë rajonale të sigurimeve shoqërore. Shkurt thjesht. Po, nuk ka ardhur. Okej. Okay. Çfarë kërkojmë shpjegim? Unë ashtu si ti thotë kam dëgjuar dhe unë televizor, po çe do thotë mund të ngarë ligji këtu. E të mërshme. Okej, okay, do t'ja kërkojmë urgjentisht, sigurisht të apelojmë të, sepse nuk ka për arsye, pra të kemi një vendim kotë, për dhe sa s'ka ardhur atje, për çfarë duam Tiranë, nuk ka probleme me kooperativat. Vendimi nuk është për ndarë, fare, absolutisht. Dakor, shumë faleminderit që na sinjalizuat, absolutisht me një herë do t'a kontaktojmë ministrin dhe direkt ministrin Klosi që ta shohë dhe ta ndjek problemin që të shkoj të shëbimit të qytetarit, s'ka pse të rinë në sirtarë ligji, po du të shkoj tek njerëzit që kanë nevoj për zbatimin e këti ligji. Shumë faleminderit i dashur mik nga Librazhdi, absolutisht e vlerësoj faktin që i ka shkuar deri në fund dhe ka verifikuar dhe ka konkluduar tek mungesa e shkuarjes vendimit në destinacion. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit. Përshëndetje. Unë du të ndryshoj ambientin domnien në politikë. Ky është problemi i madh i joni. Ato që unë i kike përbalë jam besën kompjuter. Pra një su të hynë Google edhe të gjenë gazetën tema të datës 17-17 të vitit 2000. Pa? Ku në faqin e parë ka një fotografi. Dhe këtë fotografi e shkjellon në faqin 8, kjo gazetë tema. Ku shkruun, ja kartele klinike e Edi Ramës. Dy herë është qetësuar me elektroshok pasi ka kaluar skizofreni. Njëgat kam parë shenjat e këtia, të lutëm, prindive, do më gjosh pak. Dajt prinderve. Jo, e kam këtu. Ta që një njeri që sillet keq me prinderit. Qa në presis nga një njeri? Mi pra, po, është një shkem gazete. Nuk mund vërtitojnë masi gjë, lidhë me këtë. Po, jo, është gazete, po është me fotografi, është me... Dakor. Direkt kërë redaktori, që e ka jemi në kërë redaktori. Botusi, Mero Baza. Dhe në vitin 95 është bërë një ekspozit në Francë. Një qytet që unë se kam gjuhë një herë, po të si e ka jemi në e. Dhe aty Edi Rama ka bërë një bunker. Ka njerë fotograf një su në piktur një bunker. Por kur një është se që ka shkujt në vi bunker me gemë të bardha. Dhe qa fote, në vjen të të them, po në do të them. Ja bëthëm për një vizë greke. Kuni. Qa që këtë njeri e kini bërë kërë minister. Faqin e zetë. Qartë. Ditë në mjërë. Faleminderit, më përpafshim. Sigurisht, tani, akuzat janë akuza, mbeten akuza. Ne, sigurisht, nuk mund të ripërtypim një dhe akuza. Me gjithë atë, se cili ka mendimin e vetë, është dhe drejta vetë të atë që me ndonë. Me gjithë atë, ne jemi të lirë, jemi dritare hapur për gjithë atë që ka për thonë diçka, por pakaluar, dhe po e them edhe njërë, pakaluar në... pa e kaluar masën, shkurt mua bedi. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Përshëndetje, mi mëngjes, Patrik. Mirë se erdhë, zonjë, faleminderit. Jam një banore, kam marrë dhe njëherë tjetër për këfimin e parave të shtëpive të palegalizuar në qakën e Lezhës. Po. Nuk e diran si të veprojmë tani një, se kemi shkuar ato herë aty në Lezhë, e na thonë të vive këmeja. Kemi aplikuar ka 5 vjetë, nuk në nga legjozuar shpite, do nga kthejmë parat në kantenë, dhe këtë nga këtyve. Qartë, e kam parasysh, e kemi bërë për... Po, ju kam marrë dhe njëherë tjetër, kërte. Të lutem, në ndimoni, jemi haugji, jemi këshu. Qartë. Pra, legalizimin duhet të, Aluizin duhet të kthejë lekët, apo jo? Po, e shtëpive të pabanuara që nuk janë vetë, do nga kthejmë paratë. Oke. Elvisila, po na dëgjon besoj në këto momente, shkoj sot te Aluizni i Lezhës se të pyes për këtë problem, bëhet fjalë për një numër të konsiderueshëm familjesh. Faleminderit. Faleminderit. Menjëherë porosi për Elvisilen, shkoj te Aluizni të kërkoj shtjerime se çfarë ndodh me paratë, të cilët duhet t'ia u kthejë Aluizni atyre që nuk u ka legalizuar shtëpia, se u ka marr paratë, po se u ka legalizuar shtëpia. Shumë e thjesht problemi. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mëngjes, zotri. Mirë se erdhët, zonjë, përshëndetje. Përshëndetje. Ja, jam një
një zonjë nga Pogradeci dhe jam invalide, jam. Dhe kam probleme kempin. Pa? Kam një vit që nuk e kam marrë. Kam 15 vit në kemp, më kanë hequr për arsye se nuk e jam paraqitur në kempin e pronë. Për arsye kam bërë një ndërhyrje kirurgjikale të prapë. Pa? Kam hequr një veshkë dhe veshkën tjetër e kam me tuba. Kuptoj. Dhe tashi më thonë që nuk të takon kempi. Po pse? Më thonë ata të Pogradecit. Me që ke hequr edhe një veshkë nuk të takon? Viktor në kempi e pror dhe në kempi e pror më sjellin vërdall. Nuk u japin përgjigje, pa, nuk u kanë zënë komision te kempi e pror. Jo, asnjë përgjigje nuk më kanë dhënë. Në kempi e pror dhe tashi kam takuar doktoreshën që më kanë dhënë në kempin e pror. Po. Dhe ajo më ka thënë që do vish më datë 28 dhe do ta shikojmë. Pra nesër. Për nesër, nuk e di kam gati që në janar, se këta operimin tjetër e kam bërë në Gjermani. Se nuk më minin dorëzim doktorat këtu dhe prap, tash i kisha për të hequr tubat dhe prap nuk më morën dorëzim për të hequr tubat. Për të dhënë se i kam previzore këto tuba që kam vënë. Qartë, kuptova. Po mirë, me që vini nesër në Tiranë, dashur zonjë, a mund të na kontaktoni kur të vini, që të kemi mundësi që rastin tuaj ta trajtojmë me një kamera, me një gazetare, e cila të ketë mundësi ta shohim pra si problematikë e ta ngrejmë. Si ju, kanë marrë deri tani vetëm gjatë kësaj periudhe që kemi emisionin, kanë marrë paktën 30 veta që e kanë po të njëjtin problem. Dhe du të kuptojmë se nëse vërtet digjet i njohemi me thati në këtë histori, sepse është gjithë kjo betejë e fortë, pa ndërkohë që përfitojnë kem njerëz që një zotëri tha janë në Greqi emigrant apo në Itali. Kështu që është vërtet për të ardhur keq që nuk e përfitojnë ata që vërtet e meritojnë. Faleminderit. Qëndroni në linjë, faleminderit shumë zonjë që të keni mundësi nëse të na kontaktoni për ta marrë sigurisht një trajtim të rastit përgjithësia, duke marrë shembull nga zonja e cilës edhe pse e ke heqin veshkën i thonë shko tani, me që ke hequr veshkën nuk takon kempi. Mund të jenë një mini histori, por gjithsesi na e shpjegojnë se pse ndodhi gjithë kjo dhe këtë duhet ta bëjnë institucionet. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, faleminderit. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Mirë se u bë pjesë. Dhe desha të denoncoja një diçka. Po, patjetër. Pas 60 vjeç, pas 64, të paktën pas 25 vjeç konstatoj që edhe plerat pas kanë parti. Kur janë të majta, kur vinë nga plera nga djatha ngrihet e majta dhe kundërshton me arsye logjik, me logjik të thellë, me logjik shkencore. Siç janë shkencëtar tan, të dalë nga gjirjen e Veroqës. Dhe pastaj kur i cilë majta ngrihet e djatha dhe kundërshton. Ajo që i servirë për të mira, i servirë për të këqia. Dhe e kundë ta. Dhe unë, pas kam pasur miqë, e pas kam tjerë në ajra dhe ku të rrimin e plera, që jam larguar partire. Po partire me mirë për mua, me dhe me ka qenë, po nuk është më normal, se s'ka si tjetë. Êshtë adhe u imë. I cili po këthet në plej gjithë. Në varës plerash. Në fakt, do shqetsohemi gjithë për këtë parti, po pa tjetër. Në gjonë, po këthet nga Tirana, nga Shkodra dhe në Sarandë. Dhe kjo është një loj bukur, të pasurët një pjesë, të marrë ato miliarda, se miliona euro t'i kanë, e t'i arrinë në Rockefellerit, e t'i arrinë ati Fordit, t'i arrinë atyre se gjuna, se ishe, jemi me vonesë, kemi hyrë me vonesë, në rrugën e ndarjës Bajgës mes, se Bajga në mesë ndau qërja e Ramizalisë, dhe Gorbaçovit. E ndau një Bajgë këte, një Bajgë të në fanë e veda, zhjini Bajgën më të mirë. Dhe se cili jem kemi mbetur të, edhe ka akoma ka mbetur si mirëza të ka e bajga dhe. Qaj. Ake pasev janë akoma, në atë nivel janë akoma. Kuptoj. Faleminderit shumë. Në atë mjekësi me këtë gjukata, me këto fund rina. Qaj. Bigjita... Këpër do t'i qëtë varë gjithje. Absolutisht. Jeshtë ta kuptoj. Absolutisht e kuptoj dhe unë jam dakord me ju që adheu du t'jetë partia e gjithve, por shpresojmë që ta reflektojnë, se shqiptarët sigurisht në ndër vite në njëre dhe e kanë reflektuar të. Patrik, një gjë, neve atëre na qonin anti-komtar, sepse nuk ishim pro-partis. Jemi anti-komtar, trastar, shkurt trastar, i zdoroj me nimi, vetëm të mendoje. Vetëm të mendoje. Edhe na qonin trastar. Dhe i largoheshim që ose djenim në një shtek, kur sanim plumin, edhe anim internimin ose burgun, e prejeshme. Tani, prap tani se tani normal jemi duke largohem, se që do vejmë. Tani jemi trastar sepse konkretisht një temë që se kam trajtuar dhe një kisë që nuk dua kombin t'i bëj një farë divencimi dhe ju gëri. A i që bëna të kam arruar, normal.
Se diferența do existojnë, existojnë për arsye të mos komunikimit, mos qarkullimit, mos treqjes barierave psikike. Se në qëfëse një pjesë e Shqipërisë me zhvilluar, ka pas arsye, në qëfëse pa zhvilluar, ka pas arsye, arsye të janë geografike, pasaj në politike, për mua, janë kontaktet me fshinë, e para, e tuta. Është i problem, neve të Shqipërisë jugut, që kemi ardhur në Shqipërinë e mesme, ku të Berisha konkretisht mua më qënë një më quanin komunista, jena vlora, komunista që, një farë bibera i legalizimit e i pari i që isha unë komunist, ore që a bëndi i thoshën, e di ku kalinu i internimët, ka kaq, i kalun kaq kaq komit, a ja komunist, një ordinjer, një teknik, një traktorist kufiri, ishte patrioti me i betuar, traktorist që gjithon dhe kufiri, që pason dhe kufiri, komunist me i betuar, vetëm se ishte tropojan, dhe si mua ishi shumë, që votonin kunda se vati, sot, e marrin këta, po këta të njojnë, thot, ti familje, sa që kom jemi këta, ti e familje balisti, thot, të eqin e puna, dhe këta. Dje komunist, sot balist. Sot balist, me në fjal, jam armik, jam pek i deklaruar, jemi armik, si mua janë shumë. Rof partia, jone e përbashkët, a dhe ojda shumik. Faleminderit, shumë faleminderit. Të përshëndeset, uroj gjithë mirat. Absolutisht s'ka as veri as jug, ka vetëm një ADHD që është i gjithëve dhe ne mes veti, ne qytetarët nuk e kemi këtë problem. Nëse politika e ka në kokën e vet, është puna e saj që e ka. Ne qytetarët jemi të gjithë barabartë nga ska i veriu deri në skajin e jugut dhe po e marr skajin e veriu, po e marr Mitrovicën, a? Ecim më tej, presim tjetër telefonatën. Mëngjes. Alo, mëngjesi. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Kemi një problem. E kemi shtruar gjithmonë në këtë emisione për këtë pjesën e rrugës. Ne banojmë në lagjen njësia 2 në Sauk. Edhe është një rrugë shumë metra e gjatë, nuk është rrugë pa krye, dhe më në thjesht për një lagje. Është Akademia Rendit, më sotemi. Po, qartë, e kuptova. Ajo rruga që zbret poshtë, apo pjesa... Danishja Thniu. Po. Është bërë një skëter, është nuk po them balt ose lutë ose po është bërë një kanal, makinat mund të them foristrada, mund të mund hynë, se makinat e vogla është, pasaj kemi smit vegjit të dalim me një karotë, të shkojmë diku në bëj ambulansë, nuk mundemi të dalim, se është shiu kur vjen, është mos po them si lumë kur vjen, nuk ka, nuk di, pa një ndryqim. Ska as ndryqim, as kanalizime, as e shtruar, as i gjë, pra, në faktën nësë është ajo që unë e kam parë, do shta duke kaluar. Kemi qënë, po, e di, ka pas shumë ankesa, po, po, tonë për shumë, ta shi për dimë në shtatë, më shumë nuk del dot, pasesh një frikë, ersire madhe, në fminë bënë, ka ndodur dhe diçkëm edhe vjedhje dhe nuk di sa temë edhe në orën të më theret natë. Êshtë problem, nuk e di, është skandal komplet burat, është skandal, nuk ka. Shumë faleminderit, absolutisht, ne do të trajtojmë në momentin e parë të mundshëm, se sigurisht për t'ja adresuar edhe si problematik bashkisë që të nërhyjë e të asistemojt, pakten të vendosë në regullë që të mos jetë një rrezik për qytetarët, pastaj... Aja është më tepër. Pastaj se të njerëzit mundojnë, lënë plerat në përqoshet mureve, ka zona penesh nuk ka. E kuptoj. Thjesht se shfrytëzojnë rastin se rruga është skëper. Mjafton një shtyrë, pastaj rrokulliset e gjitha. Aja është më tepër. Faleminderit shumë, faleminderit zonjë. Gjithë mirat, faleminderit. Pra lagja 2 në Sauk, pranë Akademisë së Policisë, me që mesoj se drejtuesit e policisë kalojnë shpesh aty ta shohin edhe rrugën e t'ia sugjerojnë përzgjidhje. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në Lezhë, me që është lajmi i fundit, sigurisht i kërkojnë ndjesë gjithë telefonuesve, por duhet thënë një lajmi i fundit që vjen, bëhet fjalë për një ngjarje vërtet tragjike, një person ka mbetur i vrarë pakten nga informacionet e drejtë anishme, pasi një furgon që shpërndante qumshtin në zonën e Torovicës, është qelluar me armë në ecje dhe përparsoj mbetet i vrarë personi që ka qenë në furgon. Pra, sigurisht mbeten ende detaje për t'u sqaruar, por problematika është e tillë. Pra, një makinë tjetër ka qelluar një ndaj fugonit, pra në ecje, dhe përpasoj ka mbetur një shtetas i vrarë në fshatin Torovic në dalje të Lezhës. Është një ngjarje vërtet e rëndë. Shpresojmë mos ketë pasoja tjera njerëzore, miqse viktima pra është regjistruar dhe pritet që policia të japë detaje vetëm pas pak. Shpresojmë të mos agravohet më tej situata, miqse viktima është vërtet për të ardhur keq një ngjarje tillë ndodh. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo? Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët.
Mirëmëngjes. Po, kënaqësi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, un po fol me Patrikun apo jo? Po, po, me Patrikun bashkë jemi, drejt për drejti. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, s'po del Patriku apo po. Un në ekran jam, po flas. Po. Më dëgjoni me telefon se më dëgjoni më mirë, lutem se ndoshta në televizor vjen pak me vonesë. Më dëgjoni vetëm me telefon. Po. Ciao, kam pasur që po marr telefonin hap më zotri. Po flasim drejt për së drejti, të lutem shumë, flisni. Jam Patriku, po flasim drejt për së drejti, të lutem. Po. Mirë, zoti Patrik. Po. Zoti Patrik, unë kam fjalë edhe një tjetër me juve. Po. Kam dy probleme. Po. Një problem një kom për punë në shtëpi, kujtohet ty për punë hipotekës. Po, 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 qartë. Jam edhe një takim për emisionin tuaj atë, po fatkeqësisht nuk u lidha ku ajo do të shikni. Të tas nga Italia. Po, po, e maj mend, mbaj mend, patjetër. Kemi ta folur goxha kohë përpara. Prap do të kërkoj të os një histori e gjatë. Gjithatë ato dikush e ngjoi emisionin ton, ti fola unë. Po. Edhe më kanë vonë, katin e parë, më kanë vonë hipotekë, po katin e dytë më katin e parë nuk më kanë vonë me hipotekë mua. Më fal, ta kanë vonë katin e dytë, po jo katin e parë. Katin e parë. Po kjo është histori për... A ka mundësi që një person të bëj katin e dytë, si për katin parë? Po pikesh pra, ne kjo është histori i vërtet për... Unë vërtet falenderoj që moret, sepse kjo është një histori i vërtet për tu... Jo vetëm për tu trajtuar, po për tu marrë shembull. Qartë. Jo, jo, kom, Patrik. Po, ju dëgjoj. Po. Patrik, kom një problem më të madh tashti. Po. Patrik. Ju dëgjoj, fisni. Dëgjoj, kom problemin e perave. Po. Kom problemin e perave. Problemi i perave, edhe vetë i ama po gabon, sepse thot riciklim. Riciklimi këtu në Itali nuk bëhet në për plera, si që bëhet Shqipni. Riciklimet neve i bëjmë nga shpia. Qaj. E kuptova drejt. Neve i bëjmë në për shpia riciklimit. Ato, bëgjo, ato shishet e plastikës ne i vend qeset dhe qantë. E drejt, e drejt. Edhe ne... ka ditë që na i morin. Për shemë, unë kam letrën këtu, kartonin, edhe ti e di si funksionon Italinë. Që ose pyet rregulli, atje të vjen gjob. E drejt, e drejt. A neve për ditë hone, për ditë bukure, dhe ditë prente, ne kishim plerat, që quen plera, që quen zazavate dhe gjorat që nuk të gjohen. Kurse për ditë marte, e ditë të ejte, e kom letrë ndohë, qisim plastikën, kanonqet, kartë, kartone. Nuk të merë. E drejtë, e drejtë. Ajo makina e plera nuk të merë gjona tjera. Sa dhe jënë komplet të patra, nuk ka zjo. Mund vje shumë ke që pobli i përzi gjona, i bën gjona plera. Po sepse nuk i kemi zidur që në burim plera, problemin. Imaginoni që dhe me thonë plej. Qarë. Po nuk jam plera. Unë për ju flasë me qënë bujarë e smerit. Po deshë, jetja numër të lëvonti, ati, unë e kom letë rëndohë. E kuptoj, e kuptoj. Ka 2 vjetë kjo punë. Edhe në shonë shumë, unë për e shokë me shumë vëmëndje, luktën që po bëjë qeveria me këtë punë. Qartë. Unë të falenderoj, vërtet falenderit, po. Nuk është pre, asë e riciklume. Qartë. Është e riciklume nga shpia. E kuptova drejt. Shumë falenderit, dhe sigurisht të pres kur të vish. Po, qëndron linjë, lutem që të marrësh numrin, që kur të vish në Tiranë të kontaktojmë bashkë dhe të kemi mundësi ta tregoj. Po, nuk lidhem dot me ty, kur vi atje. Do t'japin telefon, nuk u mbel numri. Do t'japin numrin tim personal, lutem qëndron linjë, do ta kesh numrin tim personal. Faleminderit. Faleminderit zotris për telefonatën dhe sigurisht edhe për problematikën që solli. Në fakt është shumë interesante historia e hipotekimit të katit dytë, po jo të katit parë, pra katit dytë që në ajër është hipotekuar, ai që është në tokë. Jo. Ecim më tej, do të presim të tjerë qytetarë, të cilët nëpërmjet telefonit do të komunikojnë me ne. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirëseardhje, ju faleminderit, ju përshëndes. Patrik, një mendim kisha lidhur me këtë ligjën e mbetjeve atë plerave, si që vërë. Pa tjetër. Dhe që ardi gjojnë si kur janë ullur numrat e artikujve në listë dhe kanë ngell një 3-4, jo letra, kartoni, plasmasi, alumini. Në fakt janë një 15-16, jo 3-4, po gjithë zi. Me gjitha të unë do kisha një mendim,
Do të ishte me leverdi që në këtë reciklimin e këtyre, do shtuar edhe një artikull tjetër. Po? Këta janë 120 deputetet e parlamentit shqiptar, edhe cilët duhet trajtohen me ligjin e shtetjeve dhe plerave, duhet të reciklohen, bilet duhet një impiant modern shumë për ta, se është e vështirë, kanë teknologjit vështirë ta për tu, për të përpunuar. Qartë, qartë. Ju falemderit. Falemderit juve, sigurisht e vlerësoj dhe sigurisht e respektoj mendimin, pa dyshim që duhet ne kemi zgjedhur fjalë tjetër në fakt për këtë pjesë që çdo zotëri ja për politikën, për njerëzit që drejtojnë drejtsinë e tij etj. Vetëm, po në fakt ndoshta duhet edhe pak riciklim në përgjithësi për politikën e për sistemin e drejtësisë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes Patrik. Mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje. Unë të rojë ditë marë të si më të. Përse, më duket një dhja, se pak dhje vanë disa argumente, disa telefonus që thamë për referendum për mbetjet. Pa. Ka disa që e mendojnë dhe kështu, ka edhe një iniciativë konkrete në fakt që ka nisur online një peticion për të kërkuar referendum. Nuk e di, unë nuk e... Unë një në mendimit. Më falë. Unë jam në mendimit që referendumi duhet zhvillohet, se sa ja del shoqëria civile dhe populli. Në fakt ka një rrugë, ka një rrugë më të shkurtër për ta kërkuar referendumin. Se mjafton që 15 deputet nga ata që nuk e votuan, pra flas opozitë edhe një pjesë e majorancës që nuk votuan ligjin, mund ta kërkojnë të gjë dhe mund të bëhet. Pra, dhe në fakt në mosgaboj dje zoti Basha duket se e ka thënë, e ka artikuluar këtë gjë. Po. Nuk e di nëse do ta marrë iniciativën konkrete, por mund të jetë më e shkurtër rruga sa të mbledhen edhe një herë firma, sepse janë mbledhur një herë firma për këtë ligj dhe pastaj u dogj mundësia e referendumit disa kohë më parë. Po ka ndryshim. Ka ndryshim, fal. Ka ndryshim. Po. Cili është ndryshimi? Se populli është më i fuqishëm se zoti Basha, në fakt. Jo, po mund të jep një mundësi për popullin, ëh, unë prandaj po e sugjeroj. Okej, po populli, vota e popullit, mbledhja e votave, mbledhja është më e fuqishme sepse na lën edhe Edi Ramën, edhe zotin Basha. Qartë, qartë. Domethënë, do të them me këtë që okej, dakord, po kam frikë se ka një lidhje mes të dy kërkojnë plenat mi fut marna. Jo veç njani. Pa mërësi su prënën su zë dhe Basha. Pra jo. Na ju thoni që du t'jenë qytetarët mirë fili, ata që ta marrin njësë. Qytetarët që ato e njën një gjithë sekund plenin e këti veni. Qartë, e kuptoj drejtë. Shumë falem dhe. Po. Unë në falë. Po. Unë këtu bënën në kodin. Po të them i diçka. As vers, as dinit, nuk jetohet këtu ku unë jetoj, s'prej plenave, s'prej në betonina, pra unë edhe shokët e mi i kanë hevat, por, për desa s'ka një vend gërmëllimi, për desa s'ka një kosh, atëherë, që do të bëjmë? Qartë. Diku do të hevin, luma, e drejtë. Qartë. Faleminderit. Faleminderit ju, absolutisht e vlerësoj dhe e respektoj çdo mendim qytetar që vjen në thelb të zgjidhjes së problemit. Ok, tani do i kërkoj ndjesë edhe njëherë telefonuesve, pasi ngjarja në Lezhë është vërtet e rëndë dhe sigurisht ne do t'i kushtojmë vëmendje edhe informacionit. Do të lidhemi më njëherë me Elvis Hilen nga Lezhë, i cili do na jap më shumë detaje lidhur me atë ngjarje tragjike që ka ndodhur në Torovic në këtë mëngjes dhe sigurisht një person deri tani konfirmohet i vdekur. Elvis, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Atëherë flitet për një person të vdekur, ka patur një atentat marrë në zjarri sipas vendeve të para të policisë. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në fshatin Torovic, në vendin e quajtur Benti, ku është edhe kufiri midis Shkodrës dhe Lezhës. Ka qenë në fakt dy persona të cilët po lëvizin me një automjet tip furgon ku janë çelëruar me armë zjarri. Sipas të dhënave, drejtuesi i mjetit ka mbetur i vdekur. Pra, është drejtuesi i mjetit ai që ka vdekur. Po, vetë fjalë për drejtuesin e mjetit, autorët ende nuk është. Autorët kanë qenë në lëvizje ku kanë qelluar apo si ka qenë dinamika? Në fakt ende nuk dihet dinamika e ngjarjes, mendohet që
Shohet se ato kanë qenë, ju kanë zënë prit personat në fjalë dhe kanë qelluar në detyrim të mjeti. Ende nuk dihet, ka dyshime që mund të ketë qenë një gabitje, por ende nuk është konfirmuar, nuk dihet ende as emri i viktimës. Personin në fjalë mbledh të qumshtin në zonën e Torovicës në Lezhë dhe çdo ditë pra bën tek këtë rrugë dhe pa, është një person i njohur, mund të ketë arsye konkurrence në Sherrnoi apo për momentin policia nuk ka dalë në një konkluzion të parë. Ende nuk ka dalë një konkluzion të parë, bëhet fjalë që janë dy persona pra nga fshatrat e Shkodrës, ende nuk të cilët po lëvizin me automjet, por ende nuk dihet as identiteti i viktimës, as identiteti personat që mendohet se janë nga persona që mendohet se janë nga Shkodra që lëvizin me automjet, besohet se janë autorët apo viktima në këtë rast. Ka qenë viktima, të cilët janë nga fshatrat e Shkodrës. Nga Shkodra vinin për ndjedh qumshin në Torovicë dhe janë viktime kësaj ngjarje. Pra kjo është pak a shumë ideja. Po, vinin për të mbledhur qumshin në Torovicë, janë viktimë të kësaj ngjarje, por duhet të theksuar një fakt tjetër pasi 3 vite më parë, sipas informacioneve të marra nga banorët të zonës, drejtuesi të mjetit pra i cili mbeti edhe viktimë kësaj ngjarje, është gabitur në datën e të njëjtin vend. Pra ka qenë edhe herë tjetër objekti i sulmit. Ka qenë prej e gabitjes datën e të njëjtin vend. Mund të jetë gabitje kjo sot, me atë paktën tentativë për gabitje, por që mund të ketë shkuar në ekstremin e veprimit dhunshëm. Dyshimet e policisë janë edhe për grabitje, por ende nuk dihen do të jenë hetimet më vështirë të cilat do të zbardhin të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje që mund të themi është tepër rënd. Qetë, qartë. Faleminderit shumë Elvis. Faleminderit për detajet. Nëse ka të reja, më njëherë mund të kontaktoni dhe të kemi mundësi të sqarojmë qytetarët për atë çfarë ka ndodhur në Torovicë të Lezhës. Një person ka mbetur i vrarë dhe unë falenderoj Elvis Hilen që na dha detajet e para në këtë mëngjes. Ndërkohë ne do të vazhdojmë me programin ton, sigurisht duke i kërkuar ndjes qytetarëve që pritën linjë apo që po presin linjë, sepse është një lajm i rëndë që vjen me njëri reflektuar në përmjet një emi televizion informativ dhe padyshim që duhet da kemi këtë informacion për gjithë qytetarët. Shkojmë një shkputje publicitare, këthemi pas pak. Jemi i kthyer sërish të bashkë, miq, jemi drejt për së drejti, ju kërkoj ndjesë sigurisht për një shkputje për shkak këtë ngjarje së Lezhës, por më herë i ftoj gjithë ata që janë duke na ndjekur të kontaktojnë nëpërmjet dy numrave tanë telefonit, pa më kohë presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëserdhët, ju përshëndes. Faleminderit. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Ç'keni një? Mirë, faleminderit. Po juve? Ti je në ruaj Patrik. Faleminderit. Në këtë emision të përshusën. Faleminderit. Edhe Adheu mi gjitha është, mi pajtine mi gjitha. Pa dyshim. Një gjitha, këm një pytje unë. Po. Se këtu s'ka ardha koma dhe një ministris punës për qeshtjën e pensioneve. E kom bashkëshorten me librez, me vule, me firme, me gjitha. Këtu në bajam qërë, në thonë me hapë gjyshë. Po, nuk ishte shkuar ende në Elbasan, imagjino sa do të dojtë vi në Bajramcur, miku im. Është e vërtet kjo. E vërtet është, sepse vendimi është marë, por me sa duket ende drejtoritë rajonale të ISSH-s nuk e kanë këtë vendim të zbardhur dhe sigurisht në tavolinën e punës. Mbi këtë vendim duhet të punojnë, apo jo? Po, po, e qartë, falenderit. Falenderit juve dhe respekt. Po, mërë shumë. Sa më pak një gjojmë gjaje të ndicje si e Lezhës. Faleminderit, absolutisht urojmë edhe ne. Edhe u mbi të gjitha, faleminderit. Edhe cimëtej, sigurisht ky puna e vendimit, tani ministria për derisa e ka marrë vendimin, që është përndaj, se me sa duket, ende nuk ka shkuar në tek qytetari, pra. Vendimet që merren janë për efekt qytetarit e jo për të mbajtur sirtarëve. Kjo është shumë e rëndësishme për tu evidentuar e për tu vënë në lëvizje në fakt që të shkojë te qytetari shërbimi. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Patrik. Përshëndetje, mirëserdhët. Unë do flas për dy gjëra sot. Po, patjetër. Do flas për Ashashin, do flas edhe për këto plerat. Po, për Ashashin tjetër. Po, jo, do flasë për këtyra. Po pra. Në rrasët se do bëj një referendum, unë mendoj që gjithë populli shqiptar 99, jo 99, po 199, 100%, sem që do ishte pro Sashit. A thua? Po pse keni këtë bindje?
Po ja zgjithë me tani jam në parë te një nëse ka ta çevat e policia, domethënë që se gostoj një degashat, zgjithë me tani janë. Sidoqë më mira, të kishe një degashash apo të kishe një çetë gordh ose një mase të më të gordh KPK. Nisoj. Prandaj, edhe asasi në fakt ilegalizohet në Shqipëriore, ilegalizohet, po është vetëm për sanitarin e prezidamës e ilegalizohet, edhe tjetë, ka me ndishka tjetë, zori patri, po, më gjënë. Po, ju të gjënë shumë mirë. Po, si se mundur, e shfarë populli të ashtë jemi nëren. Ma gjënjo tani, në uksyra i kinezi tjetë, tani, ma ose duni, avzioa, vate nga vate, si duke të atja i shijojnë mirë leket e shqiptarve. Kuptova. Imagino tani çfarë bëhet këtu me ne. Na u kthye tani vetëm dhe Macedoni që janë avari na mbuluan vetëm Macedonin në Shqipëri. Çfarë? Edhe tjetra. Pa turqizm më të madhe, ky ambasadori amerikan që është mbytur Shqipëria, është mbytur domethënë në drogë. Sa dalë njerëzit në shtëpi vetëm era sa vjen. Vetëm era sa edhe nuk sot gjysmë rafi. Si ishte mundur? Ma shpjegon dot si gazetar mua atë si flet ai? Tani kjo është një pyetje që duhet adresuar atij, në fakt gjithë e kemi ngritur. Jo, më vjen keq, unë nuk e kam dy më kuptosh se kam aty tani. Ti je një, jo sa të më çeni. Je një mrekullueshëm. U përgjigje qytetarëve, më fal, u përgjigje qytetarëve me durim, me të gjitha. Të thash edhe ta them ndonjëherë. Më mirë të legalizohet ashasi, se të pakë dhe njerëzi do ndjerë bukën e gojë, se sa do bjen pera me qëne, me mase, ma gjilote farbe, me gjitha të pera jemi neve, Mirupafshim, përshëndes, gjithë mira. Nuk duhet mendojmë kështu për vete, gjithsesi, por rëndësishme është të themi hapur mendimin që kemi, qoftë edhe për rastin e plerave apo thashashit apo gjithë çështjet e tjera. Është sigurisht një pyetje që shkon edhe për diplomatët, nuk vjen nga qytetarët dhe duhet të ketë adresim tek diplomatët ky shqetësim i qytetarëve. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhën zonë, përshëndetje. Në fakt mora shkak nga një zonjë që doli për kempin e invalidit. Po, nga Pogradeci, ishte zonja, po. Shumë bukur. Unë jam nga Berati. Po. Nuk kam asnjë gjë për veten time, se unë jam një pensioniste. Por takoj dje një njeriu tim. I ka hequr të dy gjoksët. Edhe pyet si gjithë të tjerë atë si po kalon, si bret, më thotë se ma kanë hequr kempin. Po e di ku është e keqja, se ne si kemi kokën na bën qylatin, shtetin. Sepse njerëzit që jetojnë në shtetit në Itali, në Greqi, vinë e marrin kempin këtu, e përfitojnë, e lënë nga një vit pa marrë, dy vjetë, e marrin... E kalojnë direkt në bankë që të bëhë thogarin bankare, atje e tjerë, kemi histori plot, kemi njerëz me vila, me makina luksoze që e marrin kempin, apo... Edhe është fatkeqësi e madhe që shteti nuk funksionon, se t'ja shikoj këtyre njerëzve, dalë, ky punon dhe në Itali, më marka dhe kempin këtu, ma le edhe në arë kursimi 2 vjetë, unë kam punuar vetë. Qartë. Edhe gjuna ajo, të dy gjokset, ata e thonë që 3 vjetë e kishte një gjoks, 3 vjetë e kishte një gjoks, ti shoj tani je në punë. Ajo është shpirti i sa vjeshë, le gjithë se një njeri dhe pa, edhe me gjokset i ishte ajo me moshën që ka se merë njeri në punë. Qartë. Edhe gjuna e këshin lëmë pa një kokër letu. E drejtë. Falem. Prandaj shtetit të shikoj këta njerëz që janë jashtë shtetit edhe t'ja u shikojnë. Absolutisht. Këtu duhet filloj kërkesa pa, ose më saktë e verifikimi. E kam thënë disa herë dhe po e përsëris prapë, duke të falendëruar që e dhatë argumentin shtesë për atë që shpeshherë kam apeluar. Nuk duhet të digjet i njomi me thati në këtë vend. Është 100% e vërtetë, unë kam punuar vetë në atë institut, edhe ata marrin pensionet, i fusin dhe në librezë dhe ikin, edhe vinë e marrin kipin, aq kollaj, sa i joshim mjekët me ato lekës dhe ikin. Sa të zinë që s'kam t'i api, rrim pa bukë këtu në Shqipëri. Faleminderit shumë, zoj, ju përshëndes, ju urojit mirë. Fakt ka pasur akuza drejt për drejta ndaj mjekëve. Kishim rastin e Burrelit ku një qytetar mori dhe akuzoi drejt për së drejti me emra mjekët, cilët diku e firmosin, diku se firmosin kempin, diku i t'ja japin sepse paguan parat, diku nuk e japin. Kemi rastin që po na vinë gjithë anëj pra këtë denoncime. Ndoshta duhet parë edhe një herë kaluar në sit ky sistem se kanë përshtypjen se ka goxha probleme. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ju gjithë mirë. Po mirë, faleminderit juve. Tashi u gisha dy gjëra, Patrik. Po, ju dëgjoj. E para është për plera atje. Kjo është një politikë e ndyrë që nuk e ka emrin me as politik, as dhe se tonë. Pse pikërisht qeveria vendos që
në 2014 i heq, në 2018 i heq, dhe pikërisht 6 muaj, 7 muaj para zgjedhjeve, me që janë 30.000 punëtorë, siç thonë këto, 30.000 punëtorë, vendos që të vinë plenë këtu. Kjo është punë politike për zgjedhjet e rradh parë. Ashtu. Këtë ta kuptojnë politikanët, edhe djathët ta kuptojnë mirë, sepse kjo është e padiskutueshme. Por çfarë plenë do bëjnë tover? Por këto plenë i kanë tunë në Shqipëri gjithë, nuk ka zot nonë ti përmbaj plenët e Shqipërisë. Po pse punojnë to për plenët e Shqipërisë, po punojnë për plenët e huaja? Jo, ka një diskutim këtu dhe me drejtë shtroni ju. Përderisa ky biznesi i riciklimit, paska kaq interes për të investuar miliarda lek, dëgjuam dje, licencimin e një biznesi tillë, pra të një kompanie që do riciklojë mbetjen fir, pra edhe që do investonte 3.x miliard lek, nuk e maj mend sa ishte shumë. Por përderisa atë pse nuk investojnë që ti mbledhin edhe këto mbetje shqiptare, duke filluar nga cepi veriu deri në cepi jugut dhe ja ku bë mundësia ndoshta jo plotësisht, por nëse ngelet bosh kjo industri, atë radhët mendojnë marrin diku jashtë. Domethënë në këtë ide e kam vënë. Problemi është që pas djegë që ishte katër njuzi, atë biznesmenin e plerave që e ciklon plerat atë dursakun. Legalizime apo? Ai unë zotni, me sa di unë zotni ai ka qenë ja 4 vjet, ai ka qenë ja 4 vjet deputet 92 96. Dhe nga deputet na u bo ciklus, riciklus plerash. Edhe na del aty na bo burrën e mirë ai, ka 16 vjet me zanat. Edhe nuk pas kam mbledh lek ai me bo një biznes për me marr punëtorë dhe me mbledh plerën, me bor kazanat, me mbledh plerën e Shqipërisë, nëse don. Po pikërisht pra këtë shpjegova edhe unë pra. Nëse duam vërtet të bëjmë një industri riciklimi mbetjesh, atë ta nisim me tonat. Pra kjo është ideja që thash edhe unë. Pra këto biznese që investojnë kaq para, siç investon dikush tjetër në një biznes tjetër, atë shkoj të investoj ti mbledhi mirë. Po. O Patrik. Po, vetëm pak shpejt. Ky popull, ky biznes i vogël, ky biznes i mesëm, ky biznes i mesëm, për bizneset e mëdha do punojmë. Ministria e Financave do ja fal gjithë borxhet sot bizneset e mëdha. Ministria e Financave do investojmë sot për riciklimin e plenave. Po ç'është kjo këtu për Patrik, ç'është kjo këtu për Patrik? Edhe e dyta që kam. Pas dje atë ish ambasadorin amerikan Arvizu. Me ça Tiger i ka ardhur këtu Shqipëri ai, që na takon Ramën, na takon Metën. Jo, ka marr detyrë të re. Është zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për çështjet e sigurisë dhe narkotikëve. A, për narkotikët ka ardhur, e po mirë se kur ishte këtu ambasadori kishte lidhje me narkotikët, tash do vi ti zgjidhi mirë tash. I zgjidh mirë ai, avizua i zgjidh. Edhe Luja i ka zgjidh shumë mirë narkotikët, dekriminalizimin e 300 i zgjidhin gjithë mirë do. Po çash kjo politikë shumë do shkri gjithë. E Maren Veroçi që thonte poshtë imperializmi e poshtë fashizmi. Faleminderit, përshëndes. Faleminderit shumë, përshëndes, të uroj ditë mbar. Sigurisht është shumë interesant gjithmonë në diskutimet e tij zotëria nga Durrësi. Ndërkohë ne ecim më tej, do të presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Alo, mëngjes. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit, mirë se erdhët. Si u gjive? Mirë, po juve? Doja t'i jap edhe unë mendimin tim te Ora News. Patjetër, ju dëgjoj me vëmendje. Dhe apsisja për këtë punën e Ashashit. Po. Po. Kur ishi në pushtet ka të djathët, po ju thoshim ne na hera, jo se jam i majtë, nuk jam i majtë, po thjesht diskutonim kështu. Që qa bëtë kështu me këtë Ashashin? Ata na thoshin lere e more të fitoj populli ashtu. Kurse tani, ngrihen e po flasin. Ajo nuk është mirë, nuk diskutohet. E nuk diskutohet. Po, këto punë që na duhen e flasin, pse nuk i shtohemi punët, punojmë me të ulim kokën, po merim me këto bdallë që. Pastaj për punë e Amerikanit. Punë e Amerikanit, kur e deshën këta të djathët, që i mrekullushëm. Tani që u përshetën që i kjefi, si janë me që na duhen e Amerikanit, ne duhet që kojnë punën tonë.
Sigurisht. Të ulim pagën e të punojmë, sa bëjmë shumë dove. Ne me politiku bënd të shqiptarët personalitetet e gjithë. Që vade të bëjmë punoj në tjetoshtën. Kjo është shumë e drejtë. To kisha. Shumë faleminderit, absolutisht që duhet mendojmë të punojmë një herë e ta shohim partinë na dheun. Pastaj mendojmë për çdo partitë e tjera, siç tha edhe një zotëri më herët. Për nëse punojmë gjithë, ulemi kokën dhe po bëjmë punën tonë gjithë secili, sigurisht që përmirësojmë edhe politikën në një farë mënyrë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhe. Përshëndetje, flas nga Korça. Po, përshëndetje Korça. Desha të thesha një diçka, kisha vetëm dy gjëra, nuk dua të zgjatem shumë. Kemi 26 vjet që ka erdhë demokracia. 20 çajm si me atë dhe me këtë. Nuk dua ta anoj. Dua të them që ne jemi një popull ignorant. Ne nuk dim çfarë votojmë, ne nuk dim çfarë bëjmë. Nuk ngrihemi për ato që duhet të ngrihemi, skuqë 2000 lekë të verbuka do ta marr populli, nuk ngrihet. Pa punësia në kulmit, po herë lëku në kulmit. Pse, pse, pse vjen kjo? Pse vjen kjo? Pse kemi këtë ndjenjë kështu në nështrimi, se kjo është ndjenjë në nështrimi? Po ja se nuk, është qeveria që nuk di ta menaxhoj populli, nuk di të çdo lloj partie të vi. Nuk ma mbush më njën asë njëri. Nuk, për populli nuk do ketë, zoti Patrik. E kuptoj. Pi nuk do ketë një, si qepë të nveri, që nda e se buri me gruan me vetë, qeveria tjepë të shpi. Ta si të thotë buri, sot se ka shpin babaj, dhe të rojt gruaja ta duroj burin me tëra zakonet e me të ruqe që mund të ketë. E shumë e shumë gjera tjera, nuk duhet gjatën për këto. E kuptoj. Se ne nuk bëhet. E dyta, kisha në qikë, dekat lisa në qikë me 24, bo nuk u lida dot. Dekat lisa në qikë për doktorisin që foli i pardje për pune gastrologja. Foli për politet. Një që unë nuk e mora vesh, besoj se vesh do një ditë nuk e di ku janë politet. Me sa di gjova dhe pashë që dhe mesajet e njëzve që ishin shkrojtë në Facebook, flisnin për kolitin, gjithë që ajo ka unë nuk po flas për kolitin. Qa, qa. Atere, falë për shkare janë limitet, këto politet. Oke. Okay. Qa reshtë? Pa mirë, dhe nga se pysim e doktor. Po pra. Qartë, e kuptova drejtë. Nuk u... Falenderoj doktorishën pra e sa foli, po nuk kuptova, të pak kuptoj, nuk kuptoj. Të pyetet më në detaj edhe t'jap më shumë serime, po, kuptova shumë. Po, të sjarosh edhe çfarë nga se duhet të ruajmë, çfarë duhet të ndihmojmë të vë. Nuk foli për këtë. Okay. Të përshëndes Patrik. Faleminderit shumë, të përshëndes dhe unë, të uroj ditë të mbarë absolutisht e respektoj zonjën nga Korça që solli sigurisht një shqetësim pa çka të bëjë me reagimin qytetar. Ne kemi siç duket ndjenjën në nështrimi dhe kemi pak vështirë të reagojmë për gjërat që janë në kurrizin tonë. Nuk po flasim për reagime politike, sepse duhet mendojmë dhe të punojmë dhe të sigurojmë jetën tonë, por pa na rënduar dhe pa na cenuar dikush jetën tonë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Telefonoj nga Suksi. Po? Për problemin e ujit, nuk ka pikë ujë në Qezme. Një verës e pikte nga plazi, po ta një dimit kushën e... Ska fare uj? Fare, pikë. Po, nga e meni, si funizoni ju? Ka, nga, ju ka... Nga suksi. Po. Dhe bënë disa herë probleme dhe për rrugën erdhën e ja heodhën nga një lëpaj zavor ati në grobove. Po të pak të në pas kanë hedhur pak zhavor, se këtu stedhin atë zhavor në jërë, po. Tani, shumë probleme pa ujë, pa bukë, pa punë, pa gjumë, në ka kaplu depresioni, su që a bënë, su lufta fillon në baron, kjo më keqë se sa lufta, që bënë shumë frikë, rrugë, prasje. Gjona, po të ti përmisem paka shumë gjona, se është një situatë shumë e vështirë. Falemderit. Ku aty ku është sot durimi, nuk bëmë. Qartë. Që uji, puna ujit nuk është sot, apo jo, tjetë. Jo, pa ne pëdesha të pysja për ujit. Apo nesë, apo pas nesë. Ka ka qëko 3-4 vjetë pa pike në ujit. Qezma. Po okay. Si do jetë e një pa ujit pa ashtu. Ne nuk po blenë do të bukën, tani të në revujën. E kuptej. Absolutisht një çështje që duhet të marrë në konsiderat nga institucionet dhe ujësjellësi duhet të ndërhyjë. Besoj se punizohet pra të paktën si ide është ujësjellësi në Sup. Apo jo. Si situacion, është i vendosur po s'ka ujë. Është i vendosur tubi. Po pra. Po në gjithë zonën është i vendosur, po ujë nuk ka. Qartë. E pi
Ku çedra diku më lart, faleminderit shumë, e vlerësoj, sigurisht që duhet të reaguar, se u kthesh në një zonë e thërë e banuar me shumë popullsi dhe që ka nevojë për ujë të pishëm, është një apel që duhet dëgjohet, sepse është 2016 dhe diskutojmë ujin e pishëm, është vërtet për të ardhur keq. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, unë flas nga Italia. Po, mirë se erdhët. Unë jam nga Lega me origin, edhe du të thëmë të punë në pletën dhe të u ba, po ba jatë kja punë, po du të të datin po për se kja është punë politike, nuk është punë që ne thonën që nuk du t'i bimë pletën, ata i bimë të i bimë, se ashtë të kohë që ne nuk në pyt njëri. Unë du të thëmë një diska. Kam përshtypjen se me ligje pa ligje plera të vinë, kështu që... As diskutot, ne flasim këtë, lehim si, i më falë për shprejen, si atë i si tonë, ne lehim si qenin hanë, se nuk në pyt njëri, as për asisën. Kështu që unë kam qenë në lejsh për mujnë e busit, edhe i kënë i lanë metrinat, një ja o pa i marë, nuk ishe busit me dalë nga shpija. Edhe ne do të pijem metrinat e botës, pa pasu metrinat tonë, nuk vejtë qarë politike, qarë inteligentë, se kënë të politikanë tonë, e njëtë na që ju shkojmë rapa atyne. Qartë. Unë këtu e më dhëtë, me gjithë ta unë kam këtë problemin e vogël të imi. Ka marrë edhe një jetë tjetër, unë jam nga Gjavri Lezhës. Ka 25 vjetë që është, që në është në corë e jona, është të blokume nga njerëzit. Dhe asë policia, asë komuna, asë prefektura... Ishte edhe problem, sepse në momentin që shkoj kamra jo në Gjavri atje, pati probleme, që që nuk e di se qëfar ndonë, se si mund zaptohet dhe shteti nuk ekziston fare për të nërhyrë për të zgjidhur këtë. Nuk, kjo është kjo loja. Nuk ekziston 25 vjet, dhe njerëzit nuk e kur bën një vizitë. Po, dakord, se unë edhe një gjë nuk e kuptoj dhe sigurisht të duhet t'i ashtrojmë pak ndoshta institucioneve të Ministrisë së Shëndetësisë. Më mirë e paska zaptuar ai që ka i forti i gjithë Lezhës e i gjithë përballë shtetit e tjerë e tjerë. Por pse nuk gjen një alternativë tjetër për t'i ofruar njerëzve shërbimin, sepse nuk mund të rri gjithë Gjatri apo gjithë zona të tjera përreth pa një qendër shëndetësore. Ju besoj se nuk keni kuptuar. Logoritë që ne atë qendër shëndetësore kemi pas edhe qerdhen, kemi pas edhe maternitetin, kemi pas edhe vizitën e doktorëve, kemi pas edhe... Po pikisht pra, sepse boj fjalë për një goxha institucion. Po tani nuk lejo dhe njeria stafroshe në rrethimin më të largët mundshëm. Bravo, me ta turp, se para qenës nësore, shes domate e spesat të mjedhuna, në vend që tjetë një ambulancë të përpare, ose të një doktori me bluzë barbë, ose infirmieri me bluzë barbë, ose një fëmijë i vogël të shku në një qerdhe, apo të shiti latë që një anë tjetë, ashtu si ata punë që duhet banë. Edhe mund vintub, mendojmë që ne, ka që kemi horizontëne, mendojmë që diskutojmë për plehna që do të na vinë, që politikët nuk na pyesin se ku jena gjallë në këtë botë, e nuk bëjmë punën tonë që ne jena aty. Një ku koha që do të zamë qerët, do të gjemë shkollët, e do të bëjmë ta, do të okupojmë gjanët një tiket tonët. Qo se ne prishim gjanët tonë a mirë, kur të vinë në rrugurë. Po pra, po, dakord, edhe kjo është shumë rëndësishme, por ama edhe njerëzit, ndoshta po quaj edhe të çmendur, që mund t'i bëjnë të veprime, po atëherë shteti që duhet nërhyj, t'i zgjidhë këto probleme dhe nuk mund t'a lërë, pra edhe njëherë apeloj tek shteti që duhet t'a gjejë një alternativë, nëse nuk ka fuqi ta largojë njëri që ka zaptuar një qendër model shëndetësore siç ka qenë ajo Gjatrit, atëherë nuk e di çfarë të them. Qartë. Mund vjen keq që Ministria e Shëndetësisë apo institucionet e rrethit në fjalë të Lezhës nuk marrin asnjë lloj mase. Në fundin që ata personat që kanë marrë ata kanë probleme të njëjtën tjetër, ti strehojnë një vend tjetër e kanë të tjerë të lirë popull. Sepse na themi një fjalë që ajo nuk është as kërkuja, po as e gjithëve. Ti thoj sikur kisha, sikur xhamia me fjalë që na kërkuan janë gjithë që na shërbejnë. Absolutisht, shëndetësia duhet jetë e para dhe shërbimi i parë që duhet ta marrin qytetarët, nuk ekziston dot një shoqëri i parë pa shërbimin shëndetësor. Shumë faleminderit dhe e vlerësoj dhe e respektoj shumë ndërhyrjen tuaj dhe absolutisht që duhet jetë në thelb të çdo qytetari që duhet ndërhyjë dhe të shërbejë sa më shumë komunitetit vetë. Zotëria merr nga Italia dhe ka shërbimin shëndetësor atje, po qan hallin për gjithë atë zonë në gjallët Lezhës që nuk kanë qendër shëndetësore, sepse dikush që ka tekur, ka sfiduar shtetin, ka sfiduar ligjin, është ndërtuar në tokë time qendra shëndetësore dhe e mban. Okej, mor, dakord. Mund të spostohet diku tjetër që na shëndetësor ose zotëris mund të kompensohet diku tjetër. Qytetarët nuk kanë pse rrinë pa e marrë këtë shërbim. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët, zotëri. Një pensionist jam nga Krutja e Lushnjës. Po, përshëndetje. A marrë, që do bëhet me këto probleme tona? Kemi zbërë, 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 z
Çfarë ka ndodhur? Për çfarë punë? E kanë bërë këtë rrugën këtu nga që janë të ndërtesat që kanë 25 vjetë këtu që rrinë. E kanë bërë këtë rrugën këtu si. Vete trotuari, asë përë të pontë, ku të kalojnë nipi, mbesa, ku fëmije, ku të kalojnë? Ne kemi trajtuar, kemi ngritur këtë, shpresojmë të kemi reagim, kërkojmë edhe një shpjegim nga ana e bashkisë dhe institucioneve që t'i japin zgjidhje këtij problemi. Nuk mund vazhdoi të jetë, pra, ndërtohet një rrugë kot, sepse kjo i bie ndërtohet një rrugë kot, sepse nuk i shërben komunitetit, absolutisht. Sepse unë pash edhe pamje dhe absolutisht ishte vërtet shumë interesante për të kuptuar. Njerëzit të shpërisin me njëri tjetrin dhe thonë që të po të na kishin thënë do ta kishim hequr avullin. Po tas në kafen gjen. Dhe din veti kanë hyrë 2 metro këteja dhe kanë lënë nuk se qa po penjë, se qa so penjë këtu dhe këj poplë nuk ngrijet. E kuptej. Nuk flet mërë, që. Unë të falenderoj shumë që këmgullë, sigurisht edhe ne dhe bashkë me ju do të këmgullim që të merë një zgjidhje për Krutin, absolutisht nuk ka pse investoj një gjë që nuk do t'i shërbej askujt dhe është një rrugë që nuk ka për dhënë zgjidhje, madje mund të bëhet një rrezik se duke ushtruar në asfalt dhe pa trotuar, pa hapësirën e durë, e ngushtë, e vogël mund të jetë edhe burim aksidentesh dhe të krijojë probleme për gjithë ata fëmijë që shkojnë shkollë, por edhe për njerëzit e tjerë, aty ka edhe bakti. Imagjino tash në një rrugë që nuk kalojnë dot makinat, kalojnë edhe baktit. Ky është një problem vërtet serioz për Krutin. Presim besoj telefonatën e fundit. Për sot, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, faleminderit. Flas nga Italia. Po, me kënaqësi. Në të thonë vetëm e mund të thoni se që ka probleme që një keni një Itali me drogën e me këneni, po është një problem që dhe ne na ju lera se ka... Më vjen kesh, po ju jeni të pare që përplaseni. Po e vujmë shumë, Patrik, po e vujmë shumë, këtëse ka 2-3 vjetë që po na e me kanë ullë lera të njëzë, edhe flasin ku do që të nalojnë, ku do që jasë, që po bënë një qitarë, që ju gjithë, ju të të njërë, u shdukët në të skafet të këto avionat, të shkati, unë isham Shqipërin me thonë të drejtën në mujgjus me dhe dyjallë dhe mujgjus me dhe vete, sepse është të vërtet, ajo nuk të jam në masi parti, që thonë sincerisht, nuk jam masi dhe partijet, partijë i me Shqipërinja nuk një interesant për tjetër. Du, sepse kena njërës, kena vëzë, kena në prindër, kena njërës dhe kemë Shqipërin, edhe Shqipërin e kishë në vudrota në vërtet. Në mba një përsitë një lisjen më ramë, tu e një gjitha emisione, kemë Shqiptarën, du të një gjitha të lisjenit. Në mba një përsitë dhe të gjitha të okazetat, dhe vaj Arsanojve që kënë që e kanë finë përgojit, edhe e përgojit përgjithim të dhe rishtëmatë që që u ishte një një të dintaj, e pranu që ka drogën Shqipëri, e ka një drogën Shqipëri. Më që bëjnë më të, pëse se pranon dhe shteti, pëse se kërkoni një një shteti, kur tëtë unë nuk jam, nuk kam fajtë për gjithë punë, se nuk jam një përlim të administrën, atre pëse se kërkoni një. Që pëse në në shkatëhun jetën e Shqiptarës e Shqipëri, që e kanë sonë zero Shqipëri, edhe me në ajullu lirat që para të vitës që lirat e Shqiptarës, sepse po bëshin më përshkët një tjetë edhe Shqiptarë të një. Ta që e është bërë, vetëm drogën që një, drogën një dali, drogën që një, drogën një dali, ose që po bërë, edhe një diska për përbën, që e kërkën përbën, Patrik, që së në bështet, Patrik, sa ditën, që së në bështet bashkëmohetën atë i guban të tjërje, që nuk dalin përbën, betë aty në dhe, sa edhe përbën, e ka zë njëmë. Që o përbën, që o përbën, gjëndoj qeverie që mahet me drogë, me plena, me posërtina të rëzohet. Nuk mund e të po bëqë. Po bëjnë e ka zëndjimi, nuk e ditë të kërë zëndjimi të po bëjnë. Falemderit, Patrik. Shumë falemderit juve dhe vlerësoj sigurisht. Jo, nuk duhet me nduar absolutisht se pse një njëri që jeton Itali fletë për qështje në Shqipëri. Sigurisht është qështje gjithve dhe absolutisht ata ndjenë parët se droga shqiptare në Itali shko për plasët dhe me njëherë identifikohen ata si problemi emigrantët, që ne edhe në një farë mënyre edhe ata i ndëshkojnë. Kemi anë në fund, është identifikuar viktima në Lezhë, bëhet fjalë për Jesit Qokthi, është një qytetar pra që ka mbetur viktime një sulmi me armë në Trovicë të Lezhës. Gjithsesi detajet pas pak do të jenë në orën 9 në edicionin e lajmeve të parë për ditën sonë me Lora News, ndërkohë edhe në Channel One do të keni detaje vetëm pas pak sekondash në edicionin e lajmeve. Qëndroni me programet tona. Mirupafshim nesër.